are going to face a period where we are going to have a college, which is very technical, but not political. And that's why it is so important for you to take this window of opportunity, and until the end of this year, I would be very blunt and say, get what you can get actually from us. Of course, we will remain committed. Of course, we are going to be fulfilling our commitments. Of course, we are going to disperse and we are going to go on with the assistance. But here in ERA, you have a lot of politics and you have a lot of political decisions. And for that political decisions, you need a powerful commission. This commission, unfortunately, is going to be in place not before end of 2019. And let me just as well stress how important is the fact that we even do not know who will be the new commissioners. At the moment, you have a golden opportunity of a high representative who is so much dedicated to Kosovo and to the Western Balkans. You have the President Juncker, who is, I would say, one of the most daring politicians who managed to pass the strategy on the Western Balkans, and which still is not even endorsed by the majority of the member states, but he managed to do it. And you have Commissioner Hahn, who is really a friend of Kosovo. You have Commissioner Avramopoulos, who is working hand in hand with you for the visa liberalization. So don't lose this opportunity. This is my main, I would say, political message. So now, if you allow me, I'm going to make a very short overview where in practice we stay with the implementation of ERA. And I'm sure that in this, what I'm going to say in the next 3, 4, 5 minutes, each one of you is going to find his own sphere of competence and the priorities which we think you have to concentrate on. First of all, let me say that although I sounded maybe a little bit pessimistic in the beginning, actually Kosovo has done progress. And there is visible progress, especially into the first pillar of ERA, which is good governance and good rule of law, good governance. This is the first pillar of ERA. But first of all, we welcome very much the commitment of the government to work on ERA. And again, we want to congratulate the Prime Minister and also Minister of European Integration, who yesterday made very clear statements that ERA is going to be a strategic priority for this government. Now, let me go through the main important results that have been achieved under the ERA process. So we think that extremely important was a new modern conflict of interest law, which has been adopted, which is crucial. Then political parties' finances have been made public after 4 years of attempts this to happen, and they are subjected to an external audit. I think that this is a great achievement. E-procurement system continues to be rolled out. Kosovo's standing into the World Bank Doing Business ranking has improved significantly, enlarged due to Kosovo Credit Guarantee Fund, for which we congratulate you that you have done it. Industrial boards have been set up at universities to help link the gap between education outcomes and employment opportunities for Kosovo youth and people. These are examples of areas where important results really have been achieved. However, overall implementation of ERA is lagging behind. This is assessed as well in Kosovo report this year, and I think that we all have to face the reality. Progress on several of the outstanding actions is still overdue. Therefore, as I said, we have to concentrate to cope with this implementation of these actions, if possible, until the end of September. Now, under Pillar 1, which is rule of law and good governance, actually this is, I would say, the most important pillar, because without this pillar, neither economic development, which is the second one, nor employment or education are going to develop. So, on key legislative changes, you are now in the final delivery phase. In this regard, you need to ensure final adoption of the criminal code by September. Here, I'm speaking as a person who is reporting on ERA. I'm not speaking as a person who is reporting on your visa liberalization process. Because if I am the second one, I will tell you that the criminal code should be finalized until end of June. But I'm speaking now as a person
who is looking at ERA, not the visa liberalization process. Then, the criminal procedure code is being finalized by the Ministry of Justice. Thanks a lot for that, in close cooperation with our experts, by the way. And we encourage you to speed up this process in order to be able to submit it to the Assembly by early September. This is going to be a very powerful message. On public administration reform, substantive progress has been made in preparing the laws on public officials, salaries, and organization of state administration. We are working very close cooperation with Minister Jagdjelar. We welcome the open consultations which are being conducted by now. By the end of June, we hope that the government will have substituted this to the Assembly for adoption and scheduled. I hope. These legislative reforms will notably also set the stage for another key deliverable under ERA. This is the rationalization and ultimately reduction of the number of agencies. I think it's very clear to all of you, we have spoken so many times, the number of agencies has to be reduced. The adoption of the action plan and the legislative amendments necessary for the 7 agencies identified to be moved under the government oversight should be concluded, in line also with the sector budget support contract on the public administration reform. I know that it's a very painful process. I have spoken as well with Speaker Veseli. We had a number of conversations with the Prime Minister, but I just want to make here one comment. The European path is not always an easy one. Actually, the European path is a reform process. All our countries, before joining the club of the EU, have made very much painful and very hard to accept reforms. But that's how it is. If you want to align with the acquis communautaire, that's how it will be working. Then, rule of law institutions are in need of further strengthening in order to make progress on the track record on fight against corruption and organized crime. The Special Prosecutorial and Economic Crimes Department of the Basic Court remain in need of strengthening, and I trust that necessary staff and judges and prosecutors will be in place by September. Why I'm saying this? Because we all know that EULEX executive powers end in 2 days. 2 days. That means that all these functions are actually going to be taken by your authorities. So the necessary staffing and the people with real expertise have to be in place. There will be a transitional period of several months handing over, but from September you already have to have the people working. Now, strengthening Kosovo competitiveness and investment, this is pillar 2 of ERA, and it is key to seizure the opportunities of the SAA free trade agreement, more to say it. What I want to say here is that this is maybe the most problematic pillar, and it is a problematic pillar not only in Kosovo. This has been always the most problematic pillar also in our new member states and in our accession countries. Why? Because acquis communautaire on competitiveness and state aid is the hardest one. In it, you have to give part of your own sovereignty in a way, or I would say not sovereignty of the state, but the sovereignty of different, let's say, associations, different companies, and different businesses, even if you want. Or said in other words, your businesses have to comply with the rules of the EU, which are transparent, which are e-procurement, which are open public tenders, and which are very complicated legal basis, which the ministers here, Minister Hamza as well, they know it very well. So that's why we have very much sympathy about the fact that you are lagging behind, especially in this pillar. But at the same time, don't forget that when you advance in this pillar, which is competitiveness and investment, actually your overall economic climate and development is in a better stage. So you have very big interest to progress on this. So
in accordance to ERA, what remains to be done necessary is to take real steps to strengthen Kosovo Investment and Enterprise Support Agency. Appointment at the Investor Aftercare Unit and approval of the draft Chiesa strategy for expert promotion should be treated as a priority to provide the necessary support to foreign and local investors established in Kosovo. I don't want to tell you how many times at our Homs meeting, EU ambassadors are coming to complain about the fact that they do not see the right investment climate and business climate in Kosovo. And they're right. If you have one case which is of 6 million, or I don't remember now how much was the Austrian one, but it was something like that, and they are looking for a case verdict for more than 5 years, can you imagine what is the loss of this private investor who has come here, invested this money, and is he going to come again? No, most probably not. So, adequate budget to the State Aid Commission needs to be ensured. I'm looking again at the Minister of Finance, poor, because he has to secure all these necessary budgets. After the completion of the merit-based recruitment process, members of the State Aid Commission need to be appointed, and secondary legislation connected with that needs to be finalized. As regards energy, we need to take concrete steps to boost energy efficiency and renewables. Here, I'm not going to spend a lot of time because we had a whole conference on that, the Kosovo Sustainable Development and Environment Week, where we spoke lengthily about that. So I'm just going to very schematically say that a new law on energy efficiency was just adopted by the government, and we hope that the Assembly will swiftly adopt it in 2 readings. Also, we are looking into the adoption and the formation of the so-called Energy Efficiency Fund, which needs to be established. That's not enough, of course, the law. You need secondary legislation on energy performance of buildings and so on, everything related to domestic usage. And also we need updated action plan to ensure Kosovo merits its 25% renewable target by 2020. This is something as well which you have taken as an international commitment. And here allow me not to speak about Kosovo A, B, and C, because I think that we spent a lot of time during our week on renewables. I'm very much satisfied that the Prime Minister showed me the protocol, the ratification of Protocol 5, which already he has initiated, which is extremely important for CEFTA. And I think that if you manage to do that, it is going to be an extremely strong signal, because you are presiding at the moment CEFTA. And also the long-standing rail border crossing protocols with the former Yugoslav Republic of Macedonia need to be finalized. I would spend a little bit more time, if you allow me, on the last pillar, which is pillar 3, employment and education. And I will tell you why. Just before coming here, I had a very important meeting with all deans, rectors, and high-level professors of all your universities, 7 public and the other which are private or private-owned. I think that it was extremely enlightening, at least for us, the EU meeting, because, as you already know, we have decided that education is going to be our long-standing priority, and we are not only, we have decided, we are obliged to do it, because 30% of this population is below 30. I understand today that 26% is below 25. So there's absolutely no other way, but education should be our priority. We started to deal with the ministry first, because we decided that this is the most important point from where we start. We will have a structure, new structure of the ministry very soon. I'm reassured by the minister that this is happening. But at the same time, talking to the rectors and to the people who have been engaged in education for a long time, I realized what a big challenge actually we have taken in our hands. Because it's not enough that Albanian education have been banned and historically
you have a lot of un, so to say. At the same time, I understood that each government which was coming with a new proposal, new strategy, and new way of education. So at the moment, we have taken such a challenge to make a reform of a system which has been reformed so many times that people, in a way, has lost their faith in this system. So I think that this is something where we all together have to concentrate. And what I would like to say is this concentration is not only in reforms like law on higher education and many others, but first, that's a political commitment from this government that education is going to be your priority. Second, a commitment from the budget that these reforms are going to be supported, because without money in this sector, the reform is not going to happen. I'm told that in innovation and innovative practices, you have decided to spend 7 million in the budget, and for research, which is the precondition for innovation, you have decided to give 250,000. So I think that first the government had really to have a very important discussion if education is the priority, and I think it is, for us it's obvious, what should be the budget, the strategy, and some kind of unified approach from all spheres, I would say as well political circles, how this reform is going to happen. If this happens, it will be very much, and it will fulfill any of our prerequisites which we have put into the third pillar, which is employment and education. I think I'll stop here. Because more or less this is schematically what we are looking at as priorities. Let me give you also one hint, or I would say an advice from the point where I'm standing. I have the feeling that ERA, when negotiated in 2016, was actually too ambitious. It was too ambitious for the status of Kosovo institutions, of Kosovo absorption capacity and possibilities to deliver. I don't want to underestimate none of you, but you know the reality. Actually, you still need the help in expertise and into the administrative capacity of the institutions. So when you start to negotiate the new phase of ERA, my advice will be humble and very much realistic what indeed you can deliver. Because at the end of the day, the people who are pure bureaucrats from Brussels come with the checklist, and they do not take into considerations any political factors like, but there were elections and there was no government. At the end of the day, they come and say, okay, what is in place? So my, at least, advice will be, think really carefully what you would like to put into the next era. I will be very happy if you have some questions, but if I was very much eloquent, I'll stop, and that's it. Zonë ambasadore, Natalia Apostolova, dhe është me rëndësi që po ndëgjojmë to nga dora e parë, pra nga ju, edhe do ta kemi mundësinë që në vazhdimsi, pra bazon këto që u thanë, ne të vazhdojmë me angazhimin tonë si qeveri. Ajo dje kishim një takim ndërministror ku raportu për sfidat edhe për qëllimet, pra si do të avancojmë në këto pikat e mbetura të erës 2017, po për më shumë unë ja kisha kalu fjalën edhe ministrës Hoxha, ministre fjala është për ju, pastaj e kam në radhë këtu edhe mundësinë e raportimit veç e veç për çështjen e agjencive, ministrin e akselar, për çështjen e ligjeve Aveladin, pra Avlatahin, për arsimin e lartë ministri Shenka këtu, po nuk e dija mundet më kryzojës ministri, edhe për traktatin e transportit, ose për marrëveshjet me Maqedonin, nëse danë ministri Lekaj. Po, ministri Hoxha pak ma gjatë, ndërsa ju kolegi ju kësha lutë formë raportimit. Ministri, fjala për ju. Nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, të nderuar ministra, zëvendës ministra, nderuar ambasadore zonja Apostolova.
Ju falenderoj për iniciativën që agenda e reformave evropiane të diskutohet në një mbledhje si kjo e sotnja, në një mbledhje të qeverisë, në funksion të koordinimit më të mirë dhe bashkërendimit të hapave të ardhshëm në mënyrë që të arrijmë të përmbushim sa më shumë prioritete nga kjo agjendë. Në funksion të përshpejtimit të përmbushjes së kësaj agjende, Ministria e Integrimit Evropian ka mbajtur komisionet përkatëse ekzekutive, pastaj ka mbajtur komitetin punues në nivel të sekretarëve të përgjithshëm, dhe sfida që ka ndalur nga takimi punues i komitetit i kemi adresuar dje në Këshillin Ministror, të cilin e kemi bashkëkryesuar së bashku me kryeministrin. Si Ministria e Integrimit po kujdesemi vazhdimisht që të gjitha institucionet të njoftohen me kohë sa i përket prioriteteve, statusit të tyre dhe rëndësisë që këto prioritete të përmbushen sa më parë. Po ashtu jemi duke luajtur një rol aktiv në monitorimin e punës së të gjitha institucioneve dhe në këtë drejtim kemi një bashkëpunim shumë të mirë me Zyrën e Bashkimit Evropian në Kosovë. Besoj se puna jone e përbashkët ka bërë që të shënojmë progres në të tre shtyllat e agjendës evropiane të reformave dhe puna jone e përbashkët do të mundsoj që të përmbushen edhe prioritetet tjera. Sigurisht do t'i përmend edhe disa nga prioritetet të cilat dje kemi diskutuar në Këshillin Ministror, si dhe afatet për cilat jemi dakorduar që këto prioritetet të plotësohen. Për shembull, prioriteti i mbetur nga agjenda evropiane e reformave, prioritizimi apo transferimi i 7 agjencioneve, si dhe pakoja e ligjeve për reformën e administratës publike, pra jemi dakorduar që gjitha kjo të bëhet deri në fund të shtatorit, disa më herët, disa më vonë, nga këto veprime. Pastaj kemi në sundimin e ligjit, pra kodin penal, 2 ligjet të cilat fatmirësisht i kemi sot në agjendën e mbledhjes së qeverisë për të kaluar, pra në sektorin e sundimit ligjit ende jemi në këtë shtyllë. Pastaj, gjithashtu, më duhet të theksoj se edhe reformat në shtylla tjera kemi marrë premtime dhe përkushtim që të gjitha do të miratohen dhe do të përfundojnë deri në fund të shtatorit, pra ky afat të cilin ne po synojmë që ta përmbushim komplet të gjithë erën. Pra këto duke përfshirë edhe ratifikimin e traktatit të transportit, të cilin Ministri Leka i dje ka përmendur në Këshillin Ministror, edhe kjo është një obligim të cilin ne do ta përmbushim deri në fund të shtatorit. Pastaj kemi 9 protokollet apo 3 nën protokollet nga Ministria e Punëve të Brendshme, edhe këtu Ministri i Punëve të Brendshme e kemi këtu të pranishëm, ka marrë për zotim që të përfundoj sa më shpejt, pra jo më vonë se fundi qershorit apo koriko. Dhe të gjitha veprimet e tjera besoj që me këtë përkushtim ne do të arrijmë që afatin e shtatorit të zënë dhe që agjenda evropiane e reformave të përmbushet. Pa dyshim se nuk mjafton bashkëpunimi vetëm në mes të ministrive, por gjithashtu jemi duke punuar ngushtë edhe me institucione tjera, siç është edhe kuvendi, që të sigurohemi se prioritetet po përmbushen deri në fund. Dhe shumë nga prioritetet e agjendës së reformave tashmë edhe janë miratuar në qeveri, pra ose janë në proces të miratimit në kuvend. Angazhimin do të vazhdoj dhe presim angazhime të madh të gjitha institucioneve dhe akterëve në këtë proces, në mënyrë që ta përmbyllim me sukses këtë fazë dhe të kemi një agjendë të reformave evropiane të përmbushur maksimalisht. Më duhet edhe unë ta përsërish njëjtë sikurse që kemi theksuar edhe dje në takimin e Këshillit Ministror, që afati i fundit për zbatim i agjendës evropiane të reformave duhet të jetë shtatori, sepse u theksua këtu që kjo agjendë evropiane e reformave është dashur të përmbushet në fund të vitit 2017. Prandaj ne si Ministria e Integrimit Evropian jemi të hapur dhe ju qëndrojmë pranë që t'ju ofrojmë çfarë do përkraje që nevojitet që me të vërtetë kjo agjendë të implementohet sa më shpejt. Përmbushja e prioriteteve të agjendës evropiane të reformave është pjesë e rrugtimit tonë drejt integrimit dhe lehtëson në masë të madhe zbatimin e MSA-s në tërësi. Dhe fatmirësisht sot në këtë mbledhje të qeverisë gjithashtu është edhe një pikë e rendit të ditës ku do të informoj kabinetin qeveritar lidhje me përmbushjen e zbatimin e marrëveshjes së stabilizim asociimit në 3 mujorin e parë të vitit 2018.
dhe është një përmbushje mendoj në krahasim me 3 mujorin e vitit të kaluar, kemi shënuar një progres edhe më të madh. Ju faleminderit, unë do të ndalem këtu. Ministre Integrime Rotjane, Zhonja Hoxha, faleminderit. Tani ju kisha kalu fjallën ministrave bashkë, okej, është e imru mënere për fjallë ministri i drejtësisë, zoti Qeveria Tahiri, pastaj është zoti Akcilar e të të shkojmë me radhë. Ministra, pos fjallës, nëse e vleshani ndoni pyetja ose ndoni mendim, ose me kërku ndoni opinion ambasadorës u shpreha e gatshme, pasi ta vleshani ju. Faleminderit. Faleminderit nderuar zoti kryeministër, nderuar kolegë ministra, nderuar ambasadora apostolova. Ne kemi bërë përgatitje qysh në fund vitit kaluar dhe falë me bashkëpunimit të ngushtë me ministrin e financave dhe bashkëpunimit dhe përkrahjes së tij, e kemi rritë buxhetin për Këshillin Gjyqësor dhe Këshillin Prokurorial gjithmonë duke ardhur në përfundim që në mesin e këtij viti do të përfundoj mandati e Oleksit, do të ngrisim kapacitetet edhe në gjyqësor edhe në prokurori. Pra, gjyqësori dhe prokuroria do t'i kenë jo gjyqtar dhe prokuror, mirë po staf mbështetës, zyrtar ligjor, bashkëpunëtor profesional rreth 300 të ri për vitin 2018. Dhe që ka ardhur është hera parë që kanë mësuar një ngritje kaq të madhe. Po ashtu, falë mbështetjes së ministrit financave, jemi në rekrutim të 39 gjyqtarëve të ri. Këshilli gjyqësor, domethënë, është në rekrutim të 39 gjyqtarëve të ri. Këta gjyqtarë në mas të madhe do të fokusohen në gjykatën themelore të Prishtinës, sepse gjykata themelore e Prishtinës është gjykata më ngarkuar realisht në Republikën e Kosovës. Dhe do të kemi prioritet padyshim. Ajo që ka qenë prioritet i yni po ashtu dhe fuqizimi i prokurisë speciale, edhe me prokurorë të ri, edhe të departamentit që ndjek krimet e luftës. Ju e dini që tashmë ligji për kryeprokurorin e shtetit ka kalu, jemi po ashtu duke në rekrutim e sipër të zyrtarëve mbështetës dhe zyrtarëve ligjor që do të inkorporohen në prokurorinë speciale dhe numri në prokurorinë speciale po ashtu i prokurorëve do të rritet. Dhe ajo që është pikave më të rëndësishme dhe që sot e kemi pjesë të agjendës qeveritare është projekt ligji për dhomën e posaçme në gjykatën supreme. Është dhoma posaçme që trajton rreth 22 milion të privatizimit. Me 14 qershor, 7 gjyqtarë nga 20 sa janë gjithsejt janë ndërkombëtar dhe këta e përfundojnë mandatin. Ne kemi Këshilli Gjyqësor ka filluar promovimin e gjyqtarëve që do t'i zaventojnë, sot do ta dërgojmë ligjin në Kuvendin e Kosovës, të ligjin për dhomën e posaçme, do ta miratojmë, do të bëjmë kërkesë që të miratohet në procedurë të përshpejtuar. Pra, brenda ditës në 2 leximet, sepse ndryshimet janë të vogla. Thjesht zaventësimi i gjyqtarëve të Oleksit me gjyqtarë vendor. Në anën tjetër procesi i rekrutimit të gjyqtarëve veç është duke vazhduar, mirë po s'mund finalizohet pa u përfunduar ky projekt ligj, pa u miratuar në Kuvend. Ajo që është tjetër e rëndësishme, jemi duke ka kalu kodi penal në leximin e parë, në mbështetje edhe të opozitës edhe të pozitës, që jam shumë falenderues, jemi duke punuar në intensitet jashtëzakonisht madh në kodin e procedurës penale, janë ekspert nga BE, ata angazhuar, ju e dini që është një punë shumë voluminoze, nuk është çështje neglizhencës, është çështje e një angazhimi shumë të madh që janë mbi 60 ekspertë të angazhuar pra në këtë proces. Dhe kodi i procedurës penale besojmë që në fund në fillim të shtatorit më së largu do të miratohet në qeveri dhe do të shkojë në Kuvend për miratim. Ajo që është e rëndësishme që ka qenë edhe zotim Jyni janë 2 pika të mbledhjes së sotme. 2 pika të rëndësishme është projekt ligji për kompetencat zgjeruara për konfiskim të pasurisë së fituar me vepër penale dhe projekt ligji për mbrojtjen e informatorëve. Këto 2 projekt ligje sot kalojnë në Kuvendin në qeverinë e Republikës së Kosovës dhe besojmë që në një procedurë të përshpejtuar do të kalojnë edhe në Kuvend. Pra, e kemi përmbyll në masë të madhe përpos kodit procedurës penale, projekt ligje që ndërlidhen me luftë kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, kemi arrit me bën një avancim jashtëzakonisht madh. Faleminderit. Minister Tahiri, faleminderit shumë edhe për punën, vërtet është bë punë nga ministria juaj edhe në bashkëndim me ministri të tjera. Jemi tani në sa i përket kodit procedurës penale, kemi biseduar që ne do të rrisim gjitha resurset potenciale, po vetëm është çështja e koordinimit të ekspertëve që mund të merr kohë, përndryshe qeveria nuk kishte pas me hezitu me përshpejtu edhe në afatin kohor, po është çështje e koordinimit dhe menaxhimit me gjithë. Pastaj kisha lutë pra ministrin Akcilar, nëse don, me thonë pak fjalë për transferimin, afatet kohore, për çështjen e transferimit dhe zhvillimin me këto agjencitë e parafame për reduktime për kalin në qeveri të lutem. Faleminderit, nderuar kryeministër, nderuar ambasadori Apostolova, nderuar zonës kryeministra, ministra, zonës ministra dhe
pranishëm tjerë. Vërtet, administrata publike ose reformat në administratës publike janë një prej çështjeve kyçe në këtë agjendë. Dhe janë dy lloje. Lloji i parë është rishikimi i agjencioneve, ku duhet ta bëjmë koncept dokumentin për të cilit e kemi premtuar që për transferimin 7 agjencive deri fund të muajit të ndërgojmë edhe gjatë korrikut të aprovohet pastaj duke përfillë edhe procedurat qeveritare që të aprovojmë koncept dokumentin për ligjin për rishikimin e agjencioneve. Edhe pastaj vazhdojmë edhe sipas planit të veprimit dhe dokumentit për rishikimin e agjencive. Por këtu kam një kërkesë edhe prej nga ju, zotër kryeministër, edhe nga zonja Apostolova, sepse derisa jemi të bërë rishikimin e agjencioneve, mos të lejojmë krijimin e agjencioneve të reja, sepse ka kërkesa nëpër ministrive ndryshme për krijimin e agjencive të reja. Kështu që kërkoj përmes mekanizmit të zyrës kryeministrit këto çështje të një farë mënyrë të shtopohen, por që është edhe nga zonja Apostolova që mos të përkrahen iniciativa tilla edhe nga projektet ndryshme. Ndërsa sa i përket 3 ligjeve, ne deri fund muajit do të dërgojmë 3 ligjet në pako, ligjin për pagat, ligjin për organizimin e administratës shtetërore dhe institucionet pavarura dhe ligjin për zyrtarët publik, të cilat janë në koordinim edhe me agendën evropiane, dhe besojmë që me përkrahjen e juaj i cili gjithmonë e kemi këtë përkrahje do të vazhdohet, por gjithashtu shfrytëzoj rastin të falenderoj edhe për përkrahjen nga Komisioni Evropian përmes projektit Sigma. Faleminderit. Ministre, ju koncept dokumentin e ligjit e bini dhe në fund qëshohet beshojnë qeveria. Faleminderit shumë. Atëre jemi për ratifikimin e traktatit transporti kohët. A dan me u kyçe minister Deka, urdhë minister. Protokollet bilaterale. Faleminderit kryeministër, nderuara ambasadora zonja Apostolova, zavendës kryeministra, ministra, gjithë ju të pranishëm. Sa i përket projekt ligjit për traktatin e komunitetit të transportit, ne pas miratimit apo traktatit të nënshkruar me datën 12 korrik në Triest 2017, ne kemi filluar procedurat për draftimin e projekt ligjit. Projekt ligji është duke diskutuar, ka diskutim të mbrëmshëm edhe 7 ditë, pastaj 14 ditë në diskutim publik dhe unë mendoj që draft propozimi i projekt ligjit për qeveri do t'jetë mesi i korrikut që miratohet dhe procedohet në Parlamentin e Kosovës, që shpresoj që para shtatorit do të miratohet. Faleminderit. Minister Leka, faleminderit. Kisha lutur ministrin e Iranit, janë disa në protokolle bilaterale me Republikën e Maqedonisë, ju lutem. Faleminderit, zoti kryeministër, i nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, e nderuar ambasadora Apostolova, të nderuar kolegë ministra. Në shkrimi i protokolleve veçanta në mes policisë kufitare, dogana dhe autoritetet të ushqimit dhe veterines janë pjesë e marrëveshjes mes qeverisë Republikës Kosovës dhe qeverisë Republikës Maqedonisë i komunikacionin e kufitar të ratifikuar në vitin 2011. Ne kemi marrë veprime konkrete, janë caktuar grupet punuese për negocim, janë hartuar dhe shkëmbyer draft marrëveshjet për kontrollin e përbashkët të trafikut mes të dy shteteve. Aktualisht jemi në proces negocimit dhe shpresoj që këto 2 marrëveshje për përkatësisë protokolle do të finalizohen në fund të këtij muaji ose në fillim të korrikut. Ju faleminderit. Faleminderit, minister. Iranit, pra, zoti Bëjtur Shgashi, ndja është raportu pastu që ligji për arshimin e lartë është hartu, është në konsultime publike, pas konsultime të nevojshme, do të dërgohet pra aprovim, pa do të qillet pra aprovim qeveri, mendohet me ushqillet brenda muajit qershor, shpresoj pra që do të vjen brenda muajit qershor. Për fjalë është lejmëru edhe zëvendës kryeministri Hoxha, nëse s'ka të tjerë për diskutime, edhe ministri Hamza, po, urdhra zëvendës kryeministri Hoxha. Faleminderit zoti kryeministër, i nderuar zoti kryeministër, ambasadore Apostolova, të nderuar kolegë.
Unë ndëgjova me vëmendje ambasadorën, besoj që kemë gjithë leximin e realitetit të zbatimit të MSA-s në mënyrën e njëjtë, po dhe për kushtimin që ka dhe Qeveria edhe shteti Kosovës për ta zbatuar agendën evropiane të reformës. Unë nuk dua të bëj ndonjë koment, po dua të shtoj më shumë një pyetje. Agenda evropiane e reformës, reforma nënkupton zbatimin e 22 prioriteteve kur është iniciuar vitin e kaluar, dhe me që kjo është një dokument strategjik, duhet të përmbush dhe një qëllim strategjik. Pas zbatimit e këtyre 22 prioriteteve, a mund të aplikojmë një për statusin e kandidatit, dhe a mund të marrë një statusin e kandidatit, se ju përmenet edhe një fazë të rej, të vitit 2019, thatë kur vje komisioneri Han, mund ketë një paku të dytë. Kështu që pyetja ime është këtë gjë precize, pas zbatimit të 22 prioriteteve dhe të shumë objektivave, a mund të konstatojmë ne që e kemi bërë punë tonë dhe Kosova mund të aplikojë për statusin e kandidatit, me që kjo do të ishte caku i matshëm i rrugës dhe reformat që po ndërmarrim. Faleminderit, zoti kryeministër. Hoxha, nëse po pajtojmë, po ju ndëgjojmë gjithë, pastaj do t'i japim fjalën prapë zonës ambasadore për koment apo përgjigjen këto që u thanë. Pra Minister Hamza, fjala juaj. Faleminderit zoti kryeministër, i nderuar zoti kryeministër, e nderuara ambasadore zoni Apostolova, të nderuar zanë kryeministra, ministra, sa i përket detyrave që dalin prej agjendës reformës evropiane, era, ju njoftoj se obligimet që dalin për Ministrinë e Financave janë të realizuara, ka mbetur një pjesë e vogël e obligimeve që lidhen me Kuvendin e Republikës së Kosovës. Sa i përket ligjit për raportim financiar, kontabilitet dhe auditim, është aprovuar në Kuvendin e Republikës së Kosovës me datën 30 mars 2018. Për sa i përket miratimit të legjislacionit sekondar për ndihmë shtetërore dhe funksionalizim të komisionit, të Departamentit për ndihmë shtetërore ju njoftoj se është rregulluar pavarësia operative, është siguruar hapësira e nevojshme për punë, është kompletuar stafi në departament, është draftuar legjislacioni sekondar, për shkak shfrytëzoj rastin të falenderoj edhe ekspert e tajeksit që kanë kontribuar me ekspertizën e tyre në hartimin e legjislacionit sekondar, dhe duhet theksoj këtu se anëtarët e Komisionit të Ndihmës Shoqërore duhet të emërohen nga Kuvendi i Republikës Kosovës, ku ne kemi dërguar shkresë dhe kemi kërkuar prej Kuvendit këtë çështje dhe jemi në kontakt, dhe këtë emërim duhet ta kryejnë 3 komisione parlamentare të Kuvendit. Sa përket zbatimit planit për të luftuar ekonominë informale, ju njoftoj se kemi arritur progres në vitin 2018. Në takimin e datës 24 maj 2018, Bordi Mbikëqyrës i Njësisë së Inteligjencës Financiare ka diskutuar të 3 vlerësimet e pavarura të rrezikut sektorial relevant për rishikimin e strategjisë, me qëras janë aprovuar të 3 analizat e vlerësimit të rrezikut, analiza e vlerësimit të rrezikut i sektorit të ndërtimtarisë dhe pasurive të palojshme, analiza e vlerësimit të rrezikut për lojrat e fatit dhe analiza e vlerësimit të rrezikut për organizatat jo qeveritare. Sekretariati për luftimin e ekonomisë jo formale ka bërë shikimin e planit veprimit për strategjinë e luftimit e ekonomisë jo formale për vitin 2018. Në mbështetjen e projektit të BE-s ka përfunduar shikimin e planit bazuar në vlerësimet e ekonomisë jo formale të realizuar gjatë vitit 2017, si dhe gjetjet e vlerësimit të 3 rrezikeve sektoriale. Kemi përfunduar hartimin e raportit 6 muajor për vitin 2017. Në takim të grupit përhershëm qeveritar për parandalimin e ekonomisë jo formale me datën 31 maj janë aprovuar dokumentet e mëposhtme. Planin e veprimit për strategjinë e luftimit të ekonomisë jo formale 2018, raportin 6 muajor 2017 për zbatimin e strategjisë së luftimit të ekonomisë jo formale, raportin vjetor për zbatimin e strategjisë së luftimit të ekonomisë jo formale për vitin 2017. Dhe pika e fundit, sa e përket zbatimit të prokurimit elektronik në prokurimet e centralizuara, ju njoftoj se Agencioni Qendror i Prokurimit i zhvillon të gjitha procedurat e prokurimit publik përmes i prokurimit në diskrecion të operatorëve ekonomik. Operatorët ekonomik, sipas nevojës, mund të aplikojnë edhe në formë fizike të cilat pastaj vendosen në platformën elektronike. Vlen të theksohet se mjetet e kursyra buxhetore si rezultat i prokurimeve të centralizuara gjatë periudhës janar-mars 2018 kapin shumën prej 750.930 euro, si kursim direkt. Në mënyrë indirekte,
kemi kryrjen e shërbime për më shumë autoritete kontraktuese të nivelit qendror dhe lokal. Numri i kontratave të centralizuar për periudhën raportuese janë 4 me vlerë kontraktuese 9.386.000. Faleminderit. Faleminderit Ministër Ramsha, vërtet ishte një diskutim shumë përmbajtësor gjithë neve. Me siguri se kemi edhe shumë me thonë secili nga ne, po ndoshta sot për konkluza ja kalojmë fjalën ambasadores pra zëres Natalia Apostolova që të thotë edhe ndonjë koment ose konkluz për asaj që u tha. Kuptohet për ne vetet me i zbatu këto se shtatori vjen shumë shpejt. Edhe nuk guxojmë me u takun shtatorë edhe një herë kështu edhe me dalë që si kem kërry punë të shtëpisë. Faleminderit kolegë, fjala për ju Natalia. Thanks a lot to all of you. Let me say that I'm really quite satisfied by what I'm hearing. Of course, there are many more details which we are not touching upon, but I'm very much pleased by the level of responsibility and commitment from all of you. And I think that it counts a lot, because as we know, when there is a will, there is always a way. I know it's not easy because not everything is in the hands of the government. I am quite aware, following the political process very closely, how hard it is now to pass some laws, even in the Assembly, depending on the laws. Rest assured that we are working with the Assembly and with the political parties as we are working with you. I'm meeting them on a very regular basis, and we try to get this kind of political commitment to ERA, because I think that ERA is not only a government exercise, neither it is only an Assembly exercise, it's a Kosovo exercise. And actually what we are doing here and trying to make it together is beneficiary for Kosovo citizens, for your country. So I think that's why we are so much vocal, and you may be assured that me, myself, will continue to be very vocal, and I think that it's helping you. Because in Kosovo I have the feeling that people want to hear first from what the internationals are going to say and after that to implement it. So I have been so much vocal on the political parties' financing, and I think that at the end of the day we achieve something. I am very vocal on the public administration reform, and you know very well my stand, although we have had a number of fights with the Prime Minister on that. You know my stand on the number of deputy ministers, and I still consider that this is unacceptable. You know my stand on the creation of new agencies. When we are closing agencies, why are we making new ones? First we have to have an assessment what is needed, and after that to start to create new ones, and so on and so on. So I will be vocal on that because it's a commitment which is in SA and which is in ERA. You have your political considerations, of course. Nevertheless, we are here to help you, and that's why we are always going to state it. I want to assure you that we will be helping you as we are doing it. It's not only through Sigma tax projects, it's also our legal advisors who are in our office, who are at your disposal, and you know it. They are drafting together with the Ministry of Justice. They are, of course, continuing working with Minister of Public Administration. At the moment, we have an advisor sitting in the cabinet of the Minister of Education as well, helping them with the reform. So please come to us. We are always ready to help. We have a number of projects which are ongoing. But at the same time, as we say, the tango is for two. We cannot do it instead of you. It's, at the end of the day, your ministries, your experts, and your responsibility is extremely important. To the question of Deputy Prime Minister Hoxha, if these 22 priorities, once fulfilled, are enough for a candidate status, I cannot tell you now, and I don't think that anyone can tell you at that moment. What is needed for a candidate status is quantitative accumulation of implementation of the SAA when member states are convinced that this country is already ready to start the negotiations as a candidate country. So my comment will be, I cannot engage with timeline, but the more
practically is implemented, the more impression of deliverables which are done here in Kosovo goes to the capitals of member states, the better position you are to apply one day for what you wish so much, and I think you will deserve. Thank you. Thank you, Nathalie. I think it comes from everybody here that we will be fully committed on implementation. There is challenges ahead of us, but you can be assured from us, and I mean capitals, that there is a will and we want to succeed towards you. No alternative view for us as well, and it is not just to advance on saying, but Kosovo, it is not anymore just a burden for you. It will be a partner as soon as Europe is ready for us. I think this is the message as well from this meeting and from further. So thank you to you, thank you to your team, Ricardo and colleagues that are here. Thank you very much. Thank you. Nderuar koleg, vazhdojmë me pikën 2-3 ditës, shqyrtimi i propozimin për ndryshimin dhe plotësimin e programit legislativ të vitit 2018 qeverisë së Republikës Kosovës. Zyra e Kryeministrit propozon ndryshimin dhe plotësimin e programit legislativ të vitit 2018 qeverisë së Republikës Kosovës. Sipas këtij ndryshimi propozohet që disa projektligje të përfshihen në program legislativ, një projektligje të hiqet e disa projektligje tjera të ndryshohet afati mirativin qeveri. Për më shumë ju e keni materialin, nëse të kërkon fjalën në dhënë. Nëse jo kërkoj aprovimin e juaj, kush është për pra plotësimin e programit legislativ. Faleminderit, ai një para, urane, dhe u habitë. Vot kundër a ka? Jo, abstenim, jo. Faleminderit, konstatoj se u aprovu pra plotësimi, ndryshimi dhe plotësimi i programit legislativ vitit 2018. Jemi tani në pikën 3 e ditës, është shqyrtimi i projektligjit për mbrojtjen e fëmijës. Ky projektligj ka për qëllim mbrojtjen e fëmijës nëpërmjet plotësimit të kuadrit ligjor institucional në zbatim të Kushtetutës së Republikës Kosovës, të Konventës së Kombeve të Bashkuara mbi të drejtat e fëmijës, të akteve ndërkombëtare që veprojnë në këtë fushë, si dhe të legjislacionit në fuqi. Po ashtu përmes këtij projektligji shënohet sigurimi i bashkëpunimit ndërmjet institucioneve në nivel qendror dhe nivel lokal, si dhe organizatave për mbrojtjen e fëmijës, përcaktimin e mekanizmave efektiv, funksionimin e institucioneve mandatore dhe marrjen e masa konkrete për parandalimin, reagim dhe mbrojtje të fëmijës, ngritjen e sistemit të integruar funksional mbrojtjes fëmijës për parandalimin dhe përgjigjen efikase ndaj të gjitha formave të dhunës, abuzimit, shfrytëzimit e neglizhimit. Për më shumë projektligjin e keni në material. Nëse dikush e kërkon fjalën, urdhrani. Nëse jo, propozoj që të kalojmë në aprovim, kush është për. Faleminderit, vot kundër a ka,
jo abstenim, jo konstatojmë që aprovu pra projekti për mbrojtjen e fëmijës. Jemi në pikën 4 të ditës së shqyrtimi i propozimit për ndryshimin dhe plotësimin e vendimit të qeverisë numër 02/5/9 të datës 17/11/2015 ZKM. Zyra e kryeministrit propozon që të ndryshohet dhe plotësohet vendimi i qeverisë numër 02/5/9 i datës 17 nëntor 2015. Sipas këtij propozimi, paga drejtorit të Agjencisë Kosovare të Inteligjencës, zëvendës drejtorit dhe kryeinspektorit pas përfundimit të mandatit do të jetë me vlerë të 70% të pagës së plot që kanë marrë gjatë muajit të fundit të mandatit të tyre. Kjo e drejt ju njihet për 5 vite pas përfundimit të mandatit. E kërkon dikush fjalën, nëse jo, urdhra Ministër Tahir. Mendoj që kishme qenë ndoshta arsyeshme nëse s'kan vend pune. Mi pas 70% pagës nëse s'kan pagë tjetër. Më thonë, nëse s'kan vend që s'marrin për shtetit pagë, diçka mendoj që kishme qenë arsyeshme. Qysh të vendosni gjithë prap janë rregull. Vlen ligji për pagat, po vlen për gjithë ajo, pastaj si për gjithë. Tash të flasim pak konkret, kemi pas raste deri tash kur është liru drejtori o liru ose ka ndërprej mandatin. Megjithatë ajo është një arkive informatave, banke informatave, është rrezik me ekspozue sidomos këto 3 pozicionet e para. Kosova me lënë pa volumet, pa mbrojtur në rast se nuk janë punë, pra rrezikojmë shumë. Është mirë që Kosova në kuadër të obligimeve që jap aty në rujtjen e sekretit punës e plot tema të tjera, edhe të merr në mbulesë për një kohë caktuar, pra disa vjeçare, që është praktikë që e bojnë gjithë vendet e botës. Në të rast. Nuk bojmë përjashtim dhe ne është rregull, do të thotë çdo kund botë që kjo ndodh. A jeni për? Kush është për? Faleminderit. Vot kundër ka, jo, abstenim, jo, konstatoj pra që u aprovu shqyrtimi i propozimit për ndryshimin dhe plotësimin e vendimit qeverisë numër 02/5/9 të datës 17/11/2015. Jemi tani në pikën 5 të rendit ditës, është shqyrtimi i propozimit për shfuqizimin e vendimit qeverisë numër 01/27 të datës 01/02/2018 është nga zyra e kryeministrit. Zyra e kryeministrit propozon shfuqizimin e vendimit të qeverisë numër 01/27 të datës 01/02/2018. Pajtim me gjykimin e gjykatës kushtetuese, rasti numër KO 12/18 të datës 11 qershor 2018, shfuqizohet vendimi i qeverisë numër 01/27 i datës 1 shkurt 2018 për pezullimin e vendimit të qeverisë numër 04/20 të datës 20 dhjetor 2017. Pas aprovimit të propozimit të lartçekur, obligohet Ministria e Financave dhe institucionet tjera kompetente për zbatimin e vendimit. Nëse dikush e kërkon fjalën, urdhani. Ju lutemi. Ministri Hamza. Faleminderit zoti kryeministër, nderuar zënës kryeministra, nderuar ministra, zënës ministra. Për këtë çështje deshta me theksue vetëm 2 gjëra. E para besoj që është një konsenzus i përgjithshëm dhe një përkrahje përgjithshme me Qeverisë së Republikës Kosovës që kjo çështje në përgjithësi të rregullohet me ligjin për pagat, sepse dim që është një sektor që ka nevojë të rregullohet dhe besoj që këtë drejtim jemi duke ecur dhe pastaj kjo e rregullon vetëm një segment vogël të tërë sektorit publik dhe ky vendim të akomodohet mbrana ligjit për paga në momentin kur do të thotë kemi ligjin për paga dhe të rregullohet. Çështja e dytë, të pas për bazë që kemi një situatë 3 juridike pas vendimit gjykatës kushtetuese, besoj dhe kërkoj që zyra ligjore e kryeministrisë e ka shikuar të kompleksitetin e kësaj çështje dhe aspektin legal të kësaj çështje duke i përfshirë gjitha aktet juridike, vendimet që ndërlidhen me këtë çështje dhe vetëm atëherë kur është siguru dhe na ka siguru që kjo çështje gjithçka është e qartësuar e ka proceduar në mbledhjen e qeverisë. Do të thotë fokusi jam është që zyra ligjore e kryeministrisë i ka shikuar komplet
edhe vendimin e gjykatës kushtetuese, edhe opinionin e Agjencionit Antikorrupsion dhe ligje tjera, pasi që ne sot e kemi marrë materialin, domethënë dje kemi marrë mas dite, dhe për shkak vellimit ka nevojë që në aspektin legal kjo çështje trajtohet, po unë do me besu që këta kanë trajtuar me korrektësi dhe nuk kanë shumë ndonjë çështje të pa trajtuar. Faleminderit, Ministër Hamza, kuptohet që ligji do të jetë zgjidhja për gjithë, edhe sa më shpejt që ligji arrin me qenë fuqi e zgjidh këtë dhe gjitha aspektet tjera. Deri atëherë kërkoj nga ju, zoti Ministër, që të zbatoni vendimin e qeverisë, nëse këtë vendim e aprovon sot qeveria e Kosovës. Ju pyes, a ka dikush tjetër për ndonjë fjalë? Nëse jo, atë kush është për? Faleminderit. Vot kundër a ka? Jo, abstenim. Jo, një abstenim. Pra, me një abstenim, konstatoj se u aprovu pra suqizimi i vendimit ma hershëm edhe hekja pezullimit fra në fjalë që u paraqit në pikën 6 të rëndit e ditës, jemi në pikën 5 të rëndit e ditës, jemi në pikën 6 të rëndit e ditës së shqyrtimi i draftit të planit vjetor të statistikave zyrtare për vitin 2019. Agjencia e Statistikave të Kosovës, duke u bazuar në ligjin për statistikat zyrtare, e ka finalizuar propozim planin vjetor për vitin 2019, të cilin e ka dërguar për aprovim nga Qeveria e Kosovës. Pas aprovimit të këtij propozimi, obligohet Agjencia e Statistikave të Kosovës që pjesën e implikimeve financiare të planit ta harmonizojë me ligjin për buxhetin e Republikës Kosovës për vitin 2019. Planin e keni në materialin, juftoj për miratim, nëse dikush e kërkon fjalën për diskutim, nëse jo, juftoj për miratim. A e kërkon dikush fjalën? Nëse jo, kush është për? Faleminderit. Vot kundër a ka? Jo, abstenim. Jo, konstatoj pra se u aprovue pra plani vjetor statistikave zyrtare, drafti i plani vjetor statistikave zyrtare për vitin 2019. Tani jemi në pikën 7 të ditës e shqyrtimi propozim vendimit për ndajën e vjetëve financiare për zonin Uta Ibrahimi. Thoj zëvendësministrin Hoxha që ta merr fjalën. Atëre po e prezantoj unë, Uta Ibrahimi është ministri njohur nga Kosova, e cila para disa vitesh ka nisur një ekspedit për të pushtuar majat e Himalajës, duke u bërë gruaja parë shqiptare në Himalajë, duke qenë gruaja e dytë në botë që ngjitet në lartësi mbi 8000 metra lartësi mbetare, e cila thënë çdo parashëkim gjinor, sot qeveria e Kosovës ndan një ndihmë financiare në vlerë prej 20.000 euro për ta ndihmuar ekspeditën e saj, e cila do të vazhdojë nga data 15 gusht deri 15 tetor 2018. Nëse dikush e kërkon fjalën, urdhrani, nëse ja propozoj që të kalojmë në aprovim. Urdhra ministër. Faleminderit kryeministër, nëse ka mundësi të ere këto kërkesa për mbështetje të sportistëve marrë nëpërmjet Ministrisë së Kulturës, për shkak se kjo sportiste është mbështet nga Ministria e Kulturës dhe po mendoj që duhet ndiqen rrugët edhe procedurat e rregullta për financim. Faleminderit. Faleminderit ministër Gashi për fjalën e shënuar dhe zëvendësministri Hoxha, zëvendësministër. Pajtohem plotësisht do të thotë duhet të ndiqet në rrugë rregull ligjore, po zonja Ibrahimi veç kishte siguruar një mbështetje prej biznesit në Kosovë, prej donatorëve privat dhe dikush i cili bëhet imazh i Kosovës në Evropë dhe jashtë Evropës. Më mërmenet që si qeveri i Kosovës për 20.000 euro nuk do duhet ta kurse abdikani i cili është imazh i gjallë. Përndryshe, zoti ministër, na nuk jem konfederat këtu. Jem krejtën pjesën i kabinetit qeveritar dhe nëse vjen një propozim për anestime, më mërmenet që kam shtetin e gjithë juve. Nëse dikush tjetër e don fjalën, nëse ja... Jo veçanë njerë, kryeministër, më shihet që jam kundër kësaj mbështetje, po ne sportistët i mbështesin nëpërmjet federatave. Do të thonë është një rrugë ligjore. Unë veç po kërkoj me respektu këtë hierarki dhe jam plotësisht pro, sepse ne kemi mbështet pikërisht për këtë aktivitet. Edhe unë e di se në kalumen kemi dhënë përkraje shoqatës alpinistëve të Kosovës
me sa di unë përmes ministrisë vitin që shkoj, jo qeveria janë, po qeveri tjetër ka qenë, i kanë përkrahat ekspeditën e tyre që kanë shku në Himalaje, kanë qenë Arineta, Mula e flot kolegë, po edhe besoj edhe kjo përkraje është në atë funksion, kështu që në që jeni dakord kishim mund me kalu në afrovim, kush është për? Faleminderit, vot kundër a ka? Faleminderit. Abstene, a ka? Jo, pra me 2 vota kundër, Kosova aprovue. Jemi në pikën 8 të rendit ditës së shqyrtimi i projekt ligjit për kompetencat e zgjeruara për konfiskimin e pasurisë. Është Ministria e Drejtësisë, ftoj ministrin Abelar Tahiri që ta merr fjalën. Faleminderit, nderuar zoti kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, kolegë ministra. Me lejeni të paraqes për shqyrtim dhe miratim projekt ligjin për kompetencat e zgjeruara për konfiskim të pasurisë fituar në mënyrë të palegjshme. Nga viti 2013, prej hyrjes në fuqi të ligjit për kompetencat të zgjeruara për konfiskim të pasurisë, nuk ka pasur një implementim të mirëfillt të tij dhe mungesa e konfiskimit ka qenë në qendër të kritikës si nga shoqëria jonë, ashtu edhe nga partnerët tonë zhvillimor. Prandaj kam ndërmarrë iniciativën për të rishikuar këtë ligj, për ta sfiduar çdo pengesë që është hasur si në rrafshin legjislativ, ashtu edhe në atë praktik. Ky projekt ligj është hartuar në konsultim të gjatë me partnerët tonë zhvillimor, shoqërinë civile dhe me ekspertë të Bashkimit Evropian, si dhe si rezultat i punës dhe përkushtimit të vazhdueshëm të Ministrisë së Drejtësisë, ka qenë qëllimin avancimin e legislacionit që mundson luftë efikase kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar me theks të veçantë në konfiskim të pasurisë së fituar në mënyrë të palegjshme. Të nderuar ministra, miratimi i këtij projekt ligji ka ndikim drejt për drejt në klasifikimin e Republikës sonë si shtet që modelin dhe procedurat më të avancuara jo vetëm në rajon, por edhe brenda Bashkimit Evropian. Projekt ligji sjell disa risi të mëdha, pra si janë: së pari, veprat penale për cilat konfiskimi i pasurisë janë shtuar dukshëm, me këtë projekt ligj renditja është si e tillë: veprat penale të krimit organizuar, veprat penale të korrupsionit dhe veprat penale që ndërlidhen me keqpërdorimin e detyrës zyrtare, veprat penale kundër shëndetit publik, veprat penale të ratifikimit në qendrën njerëzore, veprat penale lidhur me konfliktet armatosura jashtë territorit vendit, veprat penale të pastrimit të parave dhe financimit të terrorizmit, veprat penale që ndërlidhen me substanca narkotike dhe armët, veprat penale kibernetike, ato kundër ekonomisë, kundër pronës dhe kundër ambientit. Pra, kemi një listë më të gjerë të veprave penale për të cilat institucionet tona të sistemit të drejtësisë do të kenë mundësi të ushtrojnë procedurën e konfiskimit. E dyta, konfiskimi është zgjeruar dhe në kuptimin e konfiskimit të çdo pasurie të përfituar me vepra penale në 10 vitet e fundit nga momenti i nisjes së hetimit për një vepër penale që i listova më herët. E treta, konfiskimi është zgjeruar jo vetëm për të pandehurin, por edhe për palët e treta, nëse nuk janë vlerës bona fide e asaj pasurie, mos kjo për të pamundsuar transformimin e pasurisë të pandehurit tek palë tjera me qëllim të fshehjes apo përdorimit për interes të pandehurit. Po ashtu, projekt ligji parashtet edhe konfiskimin e pasurisë për çdo vepër penale që ka sjellë përfitime materiale mbi 10.000 euro. E katërta, ndër më të rëndësishmet bara provës me këtë projekt ligj kalon nga prokurori tek i dyshuari përmes një sistemi proporcional, ku prokurori duhet të dëshmojë se pasuria e listuar për verifikim është pasurie të pandehurit, ndërsa i pandehuri duhet të dëshmojë se atë pasuri ka përfituar me burime të lehtëshme për të cilat duhet të ofrojë prova, në të kundërtën ajo do të konfiskohet me vendim gjykate. Kjo shënon gatishmërinë tonë për të dëshmuar se Republika e Kosovës dhe shoqëria jonë nuk mund të tolerojnë me përfitime nga veprat penale. E pesta, janë sqaruar të gjitha procedurat dhe koha për të nisur procedurat dhe si e tillë konfiskimi pas një vendimi të gjykatës me anë të cilit shpallet fajtor personi për një vepër penale të listuar me lart. Rrjedhimisht, pasi të përfundoj procedura ndaj të pandehurit me vepër penale, me anë të së cilës ai shpallet fajtor për atë vepër, prokurori ka kohë deri në 5 vite për të nisur procedurën e verifikimit të pasurisë, që aktualisht me kodin e procedurës penale janë 30 ditë. Ky projekt ligj është shprehje e vullnetit tonë politik e institucional për luftë të pakompromis kundër këtyre dukurive dhe si i tillë tregon përkushtimin e Republikës së Kosovës për të çuar një mesazh të fuqishëm ndaj të gjitha atyre për vite në mënyrë që në mënyrë të palegjshme kanë përfituar pasurinë nga veprat penale, se një gjë e tillë tashmë
jam I bindur që nuk do të jetë të mundur. Jam I bindur se me këtë projekt ligj po e bëjmë hapin vendimtar ndaj keqpërdoruzëve, ndaj personave që merren me krim të organizuar, ndaj personave zyrtar që keqpërdorin pozitën zyrtare. Andaj, bazuar në rëndësinë që ka miratimi këtij projekt ligji, ju ftoj për aprovim. Faleminderit. Minister Tahiri, faleminderit pra e ndëgjuam argumentimin e Ministrit Drejtësisë për kompetencat e zgjeruara, pra për projekt ligjin, për kompetencat e zgjeruara për konfiskimin e pasurisë. Është një ligj vërtet që vendos një gjendje të re pra në të drejtën bazën ligjore për konfiskim të pasurisë të krijuar në bazë palegjshme. Pra është një avancim edhe mendoj që me këtë Kosova po e bën një hap fuqishëm përpara. Nëse dikush e kërkon fjalën për diskutim, është e Ministri Hamza, do Ministër. Faleminderit zoti Kryeministër, duke e vlerësu punën e madhe të Ministrisë Drejtësisë dhe Ministrit Tahiri. Megjithatë, tek ne në Kosovë po krijohet një situatë ku kemi ligjet edhe praktikat ligjore të vendeve të ndryshme. Disa ligje tona janë në frymen anglosaksone, disa tjera kontinentale, disa tjera nga vendet e regionit, disa tjera mena vendeve të BE-s, dhe pastaj po vjen një situatë ku shpeshherë po krijohen edhe situata dhe presedane të caktuara në Kosovë. Si anëtar I qeverisë, si Ministër Financave, kam nevojë për ndihmë se ky ligj, besoj që Ministri I Drejtësisë ka shumë të qarta, cilat praktika, mbi bazën e cilat praktikas, cilat standarde është draftuar. A ka praktika tilla, a është rasti I Belgjikës, nëse është rasti I Belgjikës apo I Francës, a është në përputhje pastaj me ligje tjera, me kodin penal dhe ligje tjera që edhe ata janë të njëjtës frymë. Prandaj në këtë drejtim besoj që për neve si anëtar të qeverisë kish me qenë e pranueshëm, e mirëpritur ndihma posaçërisht për mua, sepse edhe ligje tjera të cilat janë në procedurë të kuvendit, ne do me pas për bazë që jemi në proceset integruese dhe ligjet tona do të me qenë në harmoni me legjislacionin edhe praktikat e BE-s. Ku përveç tjerave, përveç qëllimit të mirë, shumë të vlefshëm të luftimit të dukurive negative, e ka për bazë edhe mbrojtjen e të drejtave të njerëzit. Faleminderit shumë. Faleminderit Ministër Hamza, pra për fjalën prapë është Ministri Tahiri, do Ministër. Faleminderit Kryeministër, faleminderit zoti Ministër Hamza. Padyshim që ky ligj, po ta them me përgjithësi të plotë se nuk është model I asnjë vendi, as në rajon, as në Evropë, as në ne. Ky ligj është si rezultat I nevojave tona si shtet dhe si shoqëri. Në këtë projekt ligj kam ftuar 3 ekspertë ndërkombëtar që I kam pas, një prokuror italian dhe 2 prokurorë anglez, që kanë qenë së bashku me një ekip pothuajse rreth 25 persona, eksperta që kanë punuar për 8 muaj në këtë projekt ligj. Pra, këto janë procedura, nuk kemi konventa ndërkombëtare që rregullojnë luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Lufta kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit rregullohet nga shtetet ndryshme në format që atyre ju përgjigjen më së miri. Që po ta marr një shembull, këtë afatin që kemi lënë 5 vite mbas dënimit formës prerë për hetim të pasurisë të pandehurit, një praktike e tillë është rregulluar në shtete ndryshme në forma të ndryshme. Anglia e ka 6 vite. Belgjika e ka të përjetshme. Nuk e ka të përcaktuar me hiç. Ne e kemi pas 30 ditë, që është pa kuptim në kod procedurës penale, që është pa kuptim. Ne jemi për atë arsye jemi duke amendamentuar edhe kodin e procedurës penale. Ky është një projekt ligj I cili është në përputhje të plotë me kodin penal që ne e kemi dërguar në kuvend dhe shpresojmë që ka kalu miratimin leximin e parë dhe shpresojmë që do ta kaloj shumë shpejt edhe leximin e dytë, është në përputhje të plotë me kodin e procedurës penale I cili është duke u hartuar që patëm temë diskutimi më herët, është në përputhje të plotë me legjislacionin tonë në fuqi. Pra, ne sot barra provës që është një prej çështjeve më të rëndësishme dhe më të diskutueshme dhe shtetet e kanë të rregulluara në format e tyre veç e veç, ne kemi arritur në një sistem proporcional, siç e theksova, që kam propozuar dhe mendoj që e garanton sigurinë juridike të qytetarit e Republikës së Kosovës dhe fuqizon luftën kundër krimit të organizuar dhe të korrupsionit. Ju siguroj që është
kemi punu për 8 muaj, kemi pas ekspert ndërkombëtar, 3 prokuror jashtëzakonisht të përgatitur që kanë punu këto, 1 italian dhe 2 anglez dhe prokurorët tonë, po ashtu nga Prokuroria Speciale. Ky është një draft ligj që i përgjigjet nevojave të Republikës së Kosovës. Faleminderit. Ministër, faleminderit. Prapë është për fjalë Ministri Hamza, Ministri Lekaj edhe Ministri Beçaj, edhe ju Ministri Ashani. Faleminderit zotë Ministër, faleminderit zotë Ministër, po zakonisht ligjet cilat i procedon Ministria e Financave i konsulton ligjet që janë mrena BE-s, që implementuan mrena BE-s, merr edhe komente prej zyrës BE-s, prej FMN-s dhe institucioneve tjera që janë përputhje me direktivat edhe me standardet më të larta të fushës. Nëse është ligj i cili është veç për Kosovën dhe nuk ka rast tjetër, unë dëshiroj me besue që nuk jem të bo eksperimente që si ka bo kërkush. Bash çështjen konkrete borra e provës, kam nevoj për sqarim. Qysh e kanë të rregulluar shtetet mrena BE-s, sepse synimi jonë është që të jemi antar i barabart i BE-s. Nëse vendet e BE-s e kanë që borën e provës ta aprovoj prokurori, është çështje që unë besoj që ne duhet me apliku atë standard. Nëse vendet e BE-s edhe praktikat mrena BE-s e kanë sistemin proporcional, unë jam okej, janë rregull. Po nëse vendet e BE-s e kanë që borën e provës ta aprovoj pola në proces, unë prap pajtohem ato. Mi po kam nevoj me ditë, a ka Gjermania, a ka Franca, a ka Zvicra, a ka Austria, apo ka cili një vend që ka standardet larta të drejtësisë. Sepse ne si institucione, nga njëherë po eksperimentojmë me praktikat saktume që nuk i kanë vendet tjera. Dhe janë vetëm rast unik që përdoren në Kosovë. Po e përmbylli me rastin për ligjin e borxhit publik. E vetmja Kosova është në botë që e ka aprovimin e borxhit publik me 2/3 e votave në kuvend. Prandaj presedone vështira, të rrezikshme, nuk është mirë që ne ti lejojmë që ndodhen në Kosovë. Nëse është në përputhje me standardet, me legislacionin që është mrena BE-s, që ne synojmë me kon atje, edhe është rruga jonë atje, unë jam në rregull. Po, Ministër, bora provës edhe në Bashkimin Evropian është rregulluar nga shtetet veç e veç. Në vitin 1974, Italia borën e provës që ka kalu të akuzuar. Domethënë shteti i parë që ka bën në Evropë. Sot e ka Irlanda e Veriut dhe Italia, janë 2 shtete brenda Bashkimit Evropian që borën e provës ja kalojnë të akuzuarit. Ndërsa sistemin që ne sot po e aplikojmë, mund të them që nëse mundohemi sa të pak me krahasuar në vend, ndoshta mund t'i parafrohet sistemin që është rregulluar në Angli, pra sistemit anglez. Borra provës në për gjitha vendet tjera, pra është rregulluar në formën që kemi ne, përpos Irlandës e Veriut dhe Italisë, që ja kalon komplet, pra është në procedurë civile konfiskimi pasurisë, që unë menoj që ajo e cënon sigurinë juridike të shtetarëve të Republikës së Kosovës. Unë në këtë projekt ligj kam punu mbi 50 ekspertë. Unë ju siguroj që garanton sigurinë juridike të shtetarëve të Republikës së Kosovës, mirë po ashpërson masat në luftë kundër krimit organizuar dhe të korrupsionit. Nuk jemi jashtë standardeve të BE-s, padyshim as edhe një listë vetëm, as edhe një rregullore vetëm nuk e bim në qeveri me miratu pa e marrë konfirmimin e Komisionit Evropian, zyrës e Komisionit Evropian që funksionon në Kosovë. Pra, unë e kom marrë miratimin e tyre, e kom marrë mbështetjen e tyre, po ashtu edhe letrën mbështetëse nga Ministria e Integrimit Evropiane, që është konform aki komuniter, dhe sot është parajush në qeverinë e Republikës së Kosovës. Dhe ky projekt ligj do ta ndihmojë jashtëzakonisht Kosovën edhe në nuk është kusht ta bëjmë qartë për liberalizim vizave, mirë po do ta ndihmojë Republikën e Kosovës në këtë proces. Ajo që është e rëndësishme garanton siguri juridike për shtetarët e Republikës së Kosovës. Faleminderit. Që mos mbesin në debat, ju lutem Ministri Lekaj, Ministri Beçaj, Ministri Ashani. Nderuar kryeministër, zëvendës kryeministra, ministra, zëvendës ministra.
sa i përket këtij draft propozimi të shqyrtim projektit për mbrojtjen e sinjalizuesve, unë mendoj që konfiskimit pasurisë, kërkoj falje, unë mendoj që spari nuk është i trajtuar në përputhshmëri me kodin ekzistues penal dhe e tha që është në përputhshmëri me draft projektin e kodit të propozuar për miratim Parlamentin e Kosovës, që ende nuk është miratuar dhe mos krijojmë ligje që mrenda muajt ne prapti rishqyrtojmë dhe ti draftojmë. Prandaj, në këtë e thatë shumë mirë që ne jemi për të luftuar krimin e organizuar, korrupsionin dhe askush nuk do të frigohet nga këto ligje të propozuara. Mirë po, ajo që mund them e përmendet Komisionin Evropian, që është me direktiva e legjislacionit të BE-s, dhe nëse keni ndonjë letër zyrtare që ndonjë deklarat për që është në përputhshmëri me legjislacionin e BE-s, na siguroni. Dhe për ndryshe, kemi vende të rajonit që kanë krijuar ligje, por është dashur që brenda viti ti rishqyrtojnë gjitha ligjet që nuk kanë qenë në përputhshmëri me direktivat dhe legjislacionin e BE-s. Faleminderit. Faleminderit, ministër. Që edhe dy força dhe pastaj. Faleminderit, zoti Lega, unë padyshim që do të siguroj edhe letrën mbështetëse të Ministrisë Integrimeve të Komisionit Evropian për këtë projekt ligj që është në përputhje të plot me aki komunitar, për ndryshe nuk do të kishte i as pjesë e agjendës së qeverisë, sepse një projekt ligj tillë nuk mund të dërgojnë kuvend pa e pas këto dy dokumente. E para, e dyta është në përputhje të plot, unë po të siguroj që edhe ky do të hynë fuqi në momentin kur do ta kemi edhe kodin e procedurës penale, do të ketë klauzola të cilat nuk e lanë mos u bëni merak për atë çështje, se se lanë me ranë ndesh me kodin e procedurës penale. Do të jetë gjithçka në rregull, është gjithçka e koordinuar, është pjesë e agjendës së ministrisë të cilën unë e drejtoj, nuk është projekt ligj që e kam bërë ad hoc, është projekt ligj që e kam në agjendën time prej tetorit të vitit të kaluar, kështu që sot është e rëndësishëm të shprehim vullnetin ton politik që jemi për angazhim në luftë kundër krimit organizuar dhe ajo që është më e rëndësishmja në konfiskim të aseteve që janë të fituar me vepër penale në mënyrë të paleshme. Faleminderit. Zoti kryeministër, po. Faleminderit shumë. Ministri Beqa e ka fjalën. Faleminderit shumë të nderuar kolegë, unë besoj që jemi duke lëvizur shumë fuqishëm drejt luftimit të krimit organizuar të korrupsionit, edhe me ligjet të cilat nuk kanë modele. Vetëm dua të përkujtoj që para disa vitesh kur kam qenë ministër në këtë kabinet, në këtë dhomë, është marrë një vendim i cili s'ka pas asnjë rregull të harmonizuar me Bashkimin Evropian, kur ka qenë momentin e nënshkrimit të kontratave nga ana e ministrave, e cila tentoi të vejë në formatin jashtë rregullat të Bashkimit Evropian dhe që ka pas një farë tendencë për depolitizim, por i ka bërë politizimin. Ajo që ka ne po flasim sot këtu është për ashpërsim dhe unë e mirëpres. Besoj që ne do duhet të japim shembull për ashpërsim. Dhe shembullin ndoshta duket pak alegorike, por do duhet ta japim ne si ministra për të kërkuar për të bërë verifikimin e pasurisë së cilit për ne është veç dhe të fillon implementimi i këtij ligji nga kabineti qeveritar. Të bëhet thjesht një evidentim i pasurisë, i prerjes pasurisë dhe të konfiskohet pasuria konform këtij ligji, sipas një instrumenti të fuqishëm për të bërë siguri juridike. Në Kosovë secili din funksionimin e shtetit. Unë besoj që për ta zbatuar në plotësi këtë ligj duhet edhe një efekt shumë i rëndësishëm, ju e thatë siguria juridike, por besoj që kapacitetet në nivel të institucioneve zbatuese të ligjit në procesin cilin e keni edhe konform rregullat të Bashkimit Evropian nuk janë të mjaftueshme dhe do duhet të sigurohemi që të mos ketë politizim dhe të mos ketë cenim të sigurisë juridike në vendin tonë. Pra, propozimi jam është ky që ashpërsimi po, të fillojmë nga kabineti qeveritar, ta bëjmë testin e parë, edhe të konfiskohet aty ku nuk ka, por gjithmonë duke siguruar
sigurinë e plot juridike edhe kapacitetin e plot profesional të njerëzve që merren me këto gjëra. Faleminderit. Minister Hasani. Faleminderit kryeministër, të nderuar kabinet qevetar. Pas kësaj që dëgjuam, domethënë unë jam që shtyhet kjo pikë e renditës për shkak se nuk mund të hyj as në qeverinë e Republikës Kosovës pa deklaratën e përputhshmërisë me ligjet e PE-s, do thotë kjo është parakusht që duhet të jetë deklarata në qeverinë e Kosovës, jo vetëm në kuvendin e Kosovës. Sa mendoj ne po e japmi sinjalin, po e japmi domosdoshmë dritën e gjelbër për të vazhduar. Unë jam kundër që pavarësisht kësaj çështje që shtyhet përpara, jem dakord, sidomos ta ministrat që kanë qenë disa mandate që të fillohen nga këta kjo çështje, po në që të sigurohemi se ky ligj në përputhshmëri të plot me Bashkimin Evropian. Domthonë shtes ministrat që edhe ministrin Hamza, ministrin Leka. Domthonë jam që të shtyhet kjo pikë në Me le, unë dëgjun diskutimet, si që një ministri na siguraj, me le, me le, ministri I linjes na siguraj që me këtë legjë garantohen të drejtat dhe siguria juridike e qytetarëve të vendit, po ashtu që ligji do të thotë është në harmoni edhe me kodin penal edhe të legislacionin tjetër në fuqi, pra nuk vjen ndesh. Propozoj që të kalojmë në aprovim kush është për. Faleminderit. Vot kundër ka një
Po, abstenema ka, jo pra me një vot kundër ligji për kompetencat e zgjeruara për konfiskimin e pasurisë u aprovu. Jemi në pikën 9 30 ditës se shqyrtimi i projekt ligjit për mbrojtjen e sinjalizuesve është Ministria e Drejtësisë, pra Ministri Abelar Tahiri, Ministër, fjala për ju. Faleminderit, nderuar zoti kryeministër, të nderuar koleg ministra. Me lënien të paraqes para jush për shqyrtim dhe aprovim projekt ligjin për mbrojtjen e sinjalizuesve. Miratimi i këtij projekt ligji paraqet njërin ndër prioritetet dhe angazhimet e ministrisë me qëllim të avancimit të legjislacionit në këtë fushë, duke mësuar sinjalizimin e shkeleve në sektorin publik dhe privat dhe sigurimin e mbrojtjes së sinjalizuesve. Me dispozitat e këtij projekti është bërë harmonizimi plot me standardet evropiane që rregullojnë këtë fushë dhe legjislacionin përkatës në fuqi që ndërlidhet me këtë fushë. Me tekst të veçantë, me dispozitat e këtij projekti përcaktohet një varg risish, si mundësimi i sinjalizimit të shkeleve në sektorin publik dhe privat, nocioni i gjerë i të punësuarit që përfshin lloje të ndryshme të marrëdhënies punësh, përcaktimi i raportimit dhe shpalosjes në interes publik të mbrojtur, përcaktimi i procedurave të posaçme për të punësuarit, të cilët bëjnë sinjalizimin për shkelje në institucionet në të cilat punojnë, çësia 3 shkallë për sinjalizim, sinjalizimi brendshëm, sinjalizimi jashtëm, sinjalizimi publik, e drejta sinjalizuesit i cili ka pasur nga veprimet të dëmshme në lidhje me sinjalizimin në mbrojtjen gjyqësore, përcaktimi i masave ndëshkimore për punëdhënësin që veprojnë në kundërshtim me këtë ligj. Kështu që i nderuar zoti kryeministër, të nderuar koleg ministra, duke marrë parasysh rëndësinë e këtij projekti ligji me rregullim dhe plotësim ndryshim të infrastrukturës ligjore, pra në luftë kundër krimit të organizuar dhe të korrupsionit, kërkoj që ta përkrahani këtë projekt ligji, i cili është pashtu të rëndësishëm dhe që ndërlidhet me agjendën time legislative për këtë vit. Faleminderit. Ministër Tahiri, faleminderit. Edhe gjumë argumentimin e ministrit Tahiri për projekt ligjin për mbrojtjen e sinjalizuesve, e kërkon dikush fjalën. Nëse ja, propozoj që të kalojnë aprovim, kush është për? Faleminderit. Vot kundër a ka? Jo, abstenim, jo, konstatojmë se aprovu projekt ligji për mbrojtjen e sinjalizuesve. Jemi në pikën 10 ditës së shqyrtimi i projektit për dhomën e posaçme të Gjykatës Supreme për çështjet në lidhje me Agjencinë Kosovare të Privatizimit, është Ministria e Drejtësisë, Ministri Abelar Tahiri, ftoj ministrin që të merr fjalën. Faleminderit kryeministër, meqense po ta shumë pika do të munduhen të jem shumë i shkurt. Ky është projekt ligji i cili ndërlidhet me përfundimin e mandatit të EULEX-it në Republikën e Kosovës. Është projekt ligji i cili zaventson gjyqtarët e EULEX-it në dhomën e posaçme në kuadër të Gjykatës Supreme, pra që trajtojnë rastet e privatizimit. Aktualisht janë 21 gjyqtar, 7 nga ata ndërkombëtar, të cilët me 14 qershor të këtij viti përfundojnë të këtij muaji realisht edhe 2 ditë përfundojnë mandatin, siç theka edhe më lart Këshilli Gjyqësor është në proces të promovimit të gjyqtarëve të ri, të cilët do të jenë pjesë e dhomës së posaçme, mirë por nuk mund të finalizohet ky proces pa u bërë plotësim ndryshimi i këtij projekti ligji. Unë besoj që edhe kuvendi do të përgjigjet kërkesës tonë që të kalojmë një procedurë të përshpejtuar, ta miratojmë të këtë projekt ligj në mënyrë të përshpejtuar, në mënyrë që të arrisim efikasitetin në kuadër të kësaj dhome, sepse kjo dhoma e posaçme në kuadër të Gjykatës Supreme mban peng qindra miliona euro nga procesi i privatizimit, pra nga 20% shqiptarëve dhe miliona euro të investitorëve, qofshin ata vendor, qofshin ndërkombëtar, dhe të cilët ende s'kan përgjigje. Pra është një projekt ligj i cilin e falenderoj shumë ministrin e financave që ka pas mirëkuptimin që ta mbështes Këshillin Gjyqësor në rritjen e numrit të gjyqtarëve për këtë vit. Faleminderit. Faleminderit ministër Tahiri. Ende gjum argumentimin e ministrit Tahiri, për fjalë është lajmëruar Ministri Hamza, urdhë Ministri Hamza. Faleminderit zoti kryeministër, nderuar zënës kryeministra, nderuar ministra. Në këtë drejtim Ministria e Drejtësisë nuk i ka bërë planifikimet e duhura buxhetore apo Këshilli Gjyqësor i Kosovës. Ligji ka kostoshtesë buxhetore, kërkon pozita të reja. Është ditë që kjo do ndodhë dhe nuk është reflektuar brenda projekcioneve buxhetore dhe Ministria e Financave tu e ditë rëndësinë e kësaj çështje për cilën po bisedojmë, do ta përkrah, mirë, po do të kërkon që buxheti shtesë vendoset brenda kufeve aktual të këtyre organizata buxhetore. Dhe jo në proceset e rregullat buxhetore vihet edhe të kërkohet buxhet shtesë sepse është të planifikohet kohë të akomodohet brenda kufeve të këtyre organizata buxhetore.
Faleminderit ministër. Hamza, urdhë ministër. Sa për sqarim, nuk do të gjyqtarët që do të jenë në kuadër të kësaj dhome në gjykatën supreme nuk do të jenë gjyqtarë që do të vinë nga jashtë dhe do të rekrutohen. Këta janë gjyqtarë që promovohen nga niveli i apelit të gjykata supreme. Pra, kështu që rrjedhimisht ata janë veç në sistemin e pagave të punës që janë. Mirë, po ajo që është e rëndësishme, ne jemi në proces të rekrutimit, Këshilli Gjyqësor është në proces të rekrutimit në kuadër në bazë të planifikimit të 39 gjyqtarëve të ri, cilin po ashtu plotëson nevojën edhe rrit mundësinë që më vonë të arrisim numrin edhe të këtyre gjyqtarëve pra në këtë dhomë të posaçme në kuadër të gjykatës supreme. Faleminderit. Ministër Tahiri, faleminderit. E kërkon dikush fjalën, nëse jo propozoj të kalojmë në aprovim, kush është për? Faleminderit, vot kundër a ka? Jo, abstenim, jo. Konstatoj pra që u aprovue projekti për dhomën e posaçme të gjykatës supreme për çështjen e lidhur me Agjencinë Kosovare të Privatizimit. Jemi tani në pikën 11 ditës së shqyrtimi i kërkesës komunës së Prizrenit për dhënien në shfrytëzim të pronës së palojshme të ish sekretariatit federativ për mbrojtje popullore me qëllim të realizimit të planit të rregullues urban për shpalljen e zonës së veçantë, industritë e lehtë, parku i biznesit. Është Ministria e Administratës dhe të Pushtetit Lokal. Ministri të dashurish nuk është këtu, zëvendës ministri është. A dëshironi ju zëvendës ministër, urdhoni ju lutem. Të nderuar zëvendës ministra, zëvendës ministra. Me lejoni t'ju informoj se Ministria Administrimit të Pushtetit Lokal ka pranuar kërkesën nga Komuna e Prizrenit numër 26/17 të datës 10 shkurt 2017 për marrjen në shfrytëzim të pronës së paluajtshme të ish sekretariatit federativ për mbrojtje popullore e cila gjendet në territorin e kësaj komune, me qëllim të realizimit të planit rregullues urban i miratuar nga Kuvendi i Komunës me datë 29/2/2012. Komuna e Prizrenit ka miratuar planin rregullues urban dhe ka shpallur këtë zonë me interes të veçantë industritë e lehtë, parku i biznesit. Krijimi i kësaj zone industriale ka për qëllim ofrimin e saj në shfrytëzim për investitorët vendor dhe të jashtëm, e cila do të ndikojë në zhvillimin ekonomik lokal në komunën e Prizrenit. Për themelimin e kësaj zone industriale, Komuna e Prizrenit ka parapar edhe pronën e paluajtshme të ish sekretariatit federativ për mbrojtjen popullore, zona kadastrale Lubizht, për të cilën ka paraqit kërkesë për marrjen e kësaj prone në shfrytëzim. Në bazë të vendimit të Qeverisë së Republikës së Kosovës numër 06/134 të datës 01/03/2017, të gjithë pronat e paluajtshme të regjistruar në emër të Republikës Socialiste të Jugosllavisë, përkatësisht të Republikës së Serbisë dhe të Krahinës Socialiste Autonome të Kosovës, duke përfshirë, por pa u kufizuar në organet e tyre shtetërore, administrative, ushtarake dhe ish organizatat shoqërore politike. Bartën e emër të Republikës së Kosovës si pronar të këtyre pronave të paluajtshme. Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal, bazuar në mandatin ligjor sipas ligjit numër 03/L/40 për të vetë qeverisë lokale, ka shqyrtuar gjithë materialin e dërguar nga Komuna e Prizrenit lidhur me bartjen e pronës si ish sekretariati federativ për mbrojtjen popullore me qëllim të realizimit të planit rregullues urban për shpalljen e zonës së veçantë industri e lehtë, parku i biznesit. Komuna e Prizrenit ka ndërmarrë të gjitha veprimet procedurale ligjore lidhur me këtë dhe duke pasur parasysh ajo çfarë u theksua më lart, kërkojmë nga ju aprovimin e kërkesës së saj për dhënien e pronës së ish sekretariatit federativ për mbrojtje popullore me qëllim të realizimit të planit rregullativ urban për shpalljen e zonës së veçantë industri e lehtë, parku i biznesit. Me respekt Bashkim Krasnisë, zëvendës ministri. Zëvendës ministër, faleminderit edhe çuam argumentimin e zëvendës ministrit. Tani, nëse dikush që kërkon fjalën, urdhë ministër i tregtisë Brahmashanit. Faleminderit kryeministër. Sot është mirë që është kjo pikë e rendit ditës për shkak se Komuna e Prizrenit ka nevojë, do të thotë, për krijimin e zonës ekonomike dhe ne po e presim këtë vendim qeverisë dhe pas këtij vendimi do të shpallmi zonën ekonomike Prizren dhe Ministria e Tregtisë dhe Industrisë do të merr gjitha masat që të bën investim në atë zonë sepse me të vërtetë Prizreni dhe bizneset e Prizrenit kanë nevojë për këtë zonë. Faleminderit kryeministër. Ti them drejtën në kjo çështja e zonave ekonomike, zona industriale, mirë që është hap si temë nga gjitha komunat. Unë nëse s'keni për diskutim propozoj që të kalojmë në aprovim prapë. Këta kush është për? Faleminderit. A ka vot kundër? Jo, abstenim, jo, konstatoj pra se
u aprovu kërkesha e Komunës Shmezherë për dhënë shfrytëzim të pronës së palojshme të Sekretariatit Federativ për mbrojtje popullore me qëllim të realizimit të planit rregullues urban për shpalljen e zonave së veçantë industrie lehtë, parkut i biznesit. Jemi në pikën 12 e ditës shërtimi i propozimit për të kërkuar nga Presidenti i Republikës Kosovës dhënien e autorizimit për nënshkrimin e marrëveshjes së bashkëfinancimit me Agjencinë Gjermane për Bashkëpunim Ndërkombëtar GEZ për projektin CETEP. Është Ministria e Inovacionit, është Ministri Besim Beçaj. Faleminderit, të nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, kolegë. Paraqes parajush për shërtim dhe aprovim propozim vendimin për të kërkuar nga Presidenti i Republikës Kosovës autorizimin për nënshkrimin e marrëveshjes bilaterale në mes të Qeverisë së Republikës Kosovës dhe GEZ për bashkëpunim në projektin CETEP. Ju njoftoj se janë ndjekur gjitha hapat bazuar në ligjit e Kosovës për marrëveshje ndërkombëtare dhe menaxhimin e financave publike. Ky projekt synon krijimin e vendeve të punës dhe rritjen e përdimtarisë vendore përmes shfrytëzimit të potencialit të ndërmarrjeve të vogla të mesme kosovare për eksport. Duke qenë se Gjermania mbetet një nga donatorët më të mëdhenj në Kosovë, kjo marrëveshje bashkëfinancimit vjen në vazhdim e bashkëpunimit të shkëlqyeshëm dhe shtetëror, si dhe synimin për dyfishimin e fondeve për ndërtimin në një procesi kredibil. Ministria e Inovacionit dhe Ndërmarrësisë nga kategoria buxhetore subvencione dhe transfere do të alokojë shumën e vlerë prej 1.180.600 euro. Kërkoj nga ju të nderuar që të aprovoni kërkesën për autorizim nga Presidenti i Republikës Kosovës. Faleminderit shumë. Faleminderit Ministër Beçaj, e ndëgjuar argumentin e Ministrit për dhënien e autorizimit. E kërkon dikush fjalën? Jo, propozoj të kalojmë në aprovim. Kush është për? Faleminderit. Vot kundër ka? Jo, abstenim jo. Konstatojmë pra se u aprovu propozimin fjalë që u paraqit në pikën 12. Tani jemi në pikën 13 e ditës së shqyrtimi i propozimit për miratimin e udhëzimeve të politikave nga konkluzionet e përbashkëta të dialogut ekonomik dhe financiar ndërmjet BE-s dhe Ballkanit Perëndimor dhe Turqisë. Është Ministria e Financave, ftoj Ministrin Bedri Hamza që të marrë fjalën. Ministri Hamza, fjala për ju. Faleminderit zotër ministër, nderuar zëvendës kryeministra, nderuar ministra. Si pjesë e Këshillit për çështje ekonomike dhe financiare të Bashkimit Evropian, ministrat e financave nga BE-ja dhe Ballkani Perëndimor dhe Turqia, pas shqyrtimit të nën komitetet përkatëse, kanë mbajtur dialogun ekonomik dhe financiar dhe kanë miratuar konkluzionet e përbashkëta me 25 maj 2018. Këto konkluzione përfshin gjithashtu rekomandimet e politikave për vendet e përfshira dhe Komisioni Evropian kërkon hapa konkret drejt zbatimit të tyre. Udhëzimet e dhëna për Kosovën përfshin edhe të tjera: rritjen e kapacitetet të Ministrisë së Financave dhe Bankës Qendrore për planifikim makrofiskal, inflacionin dhe investimet publike shumëvjeçare, kompletimin e procesit të certifikimit dhe riklasifikimit të veteranëve të luftës me qëllim të minimizimit të kostove, miratimin e ligjit dhe fundit për eficiencë të energjisë elektrike, si dhe miratimin e strategjisë dhe planet e veprimit 2019-2022 për luftimin e ekonomisë jo formale. Është e domosdoshme të gjitha institucionet të përkushtohen në zbatimin e këtyre udhëzimeve në një periudhë kohore optimale në mënyrë që hapat rruga për të hapur rrugën për të adresuar çështje të tjera për të cilat ka nevojë zhvillimi i vendit. Me tutje këto rekomandime janë pjesë e planeve tona, përkatësisht pjesë e agjendës për reformat evropiane, duke marrë parasysh nevojën për veprime të menjëhershme dhe faktin se deri në fund të vitit do të raportojmë për përmbushjen e tyre. Ju ftoj që së bashku të votojmë për miratimin e rekomandimeve nga procesi i dialogut ekonomik dhe financiar ndërmjet BE-s dhe Kosovës. Faleminderit. Faleminderit Minister Hamza, ndëgjuam argumentimin e Ministrit Hamza. E kërkon dikush fjalën për temën fjalë? Nëse jo, propozoj të kalojmë në aprovim. Kush është për? Faleminderit. Vot kundër ka? Jo. Abstenim? Jo. Konstatoj pra se u aprovu propozimi për miratimin e udhëzimeve që u paraqit në pikën 13 ditës. Jemi në pikën 14 ditës së shqyrtimi i propozimit për aktivin e programit për reforma ekonomike 2019-2021. Është Ministria e Financave, është Ministri Bedri Hamza. Ministri Hamza, fjala për ju. Faleminderit zot kryeministër. Krahas përgatitjes së vendeve të Ballkanit për pjesëmarrjen e tyre në procedurat e koordinimit të politikave ekonomike në Bashkimin Evropian, ky proces ka rëndësi të veçantë në përmirësimin e planifikimit të politikave ekonomike dhe drejtimin e reformave për qëndrueshmëritë e stabilitetit makroekonomik, shtyrjen e konkurrentshmërisë dhe përmirësimin e kushteve për rritjen gjithëpërfshirëse dhe krijimin e vendeve të punës. Programi për reforma ekonomike mbulon periudhën afatmesme 3 vjeçare që do të përfshijë kornizën makrofiskale dhe politikat fiskale, duke përfshirë mosat mbështetëse fiskale që koordinohen nga ana e Departamentit për Politika Ekonomike dhe Publike në Ministrinë e Financave,
në agjendën gjithëpërfshirëse të reforma strukturore duke pasqyruar politikat publike në 8 fushat specifike që koordinohet nga ana e zyrës për planifikim strategjik të zyrës së kryeministit. Duke bazuar në këtë vendim, me datë 27 qershor do të bëjmë lancimin formal të procesit të hartimit të programit për periudhën e ardhshme trivjeçore. Sipas udhëzimit të Komisionit Evropian, Kosova duhet paraqes një numër të kufizuar të mosa të reforma strukturore, në total të fokusuara në 9 fusha prioritare. Është e rëndësishme që ne si qeveri gjatë këtij procesi të kemi një vendimore të shtuar në përzierjen e prioriteteve dhe në veçanti fokusohen në përcaktimin e prioriteteve të realizueshme. Faleminderit. Faleminderit Ministër Hamza, e ndëgjuar marrëveshjen e Ministrit Hamza për programin për reforma ekonomike 2019-2021, e kërkon dikush fjalën? Nëse jo, propozoj të kalojmë në aprovim. Kush është për? Faleminderit. Vot kundër a ka? Jo. Abstenim? Jo. Konstatoj pra se u aprovue programi për reformat ekonomike 2019-2021 që u propozun pikën 14 rani ditës. Jemi tani në pikën 15 rani ditës, është shqyrtimi i propozimit për emërimin e anëtarëve të Këshillit Kosovar për raportim financiar. Është Ministria e Financave, është Ministri Bedi Hamza. Ministër, fjala për ju. Faleminderit zot kryeministër, sipas ligjit për kontabilitet, raportim financiar dhe auditim, Këshilli Kosovar për raportim financiar është organi pavarur, profesional dhe përbëhet nga 7 anëtarë, të cilët emërohen për mandat 3 vjeçor. Me që rishtas mandati anëtarëve të këtij këshilli ka skaduar, Ministria e Financave ka zhvilluar procedurat e nevojshme për nominimin e anëtarëve të ri të këtij organi në konsultim me të gjitha palët e interesit. Si rezultat i kësaj, Ministria e Financave propozon këtë përbërje për Këshillin Kosovar për raportim financiar. Zoti Afrim Maloku i propozuar nga Oda Ekonomike Amerikane, Zonja Nexhmie Vokshi, Fakulteti Ekonomik, Zoti Nexhat Shola, Oda Ekonomike e Kosovës, Zoti Visar Zeneli, Banka Qendrore e Republikës Kosovës, Zonja Fatime Regjepi, Ministria e Financave, Zonja Lumnie Ajdini, Aleanca Kosovare Biznesit dhe Zoti Orber Hoti, Shoqata e Kontabilistëve Certifikuar dhe Auditorëve të Kosovës. Sa i përket emrave, i propozojnë vetë institucionet të cilat janë pjesë e këtij ligji dhe unë rekomandoj që Qeveria e Republikës Kosovës të aprovojë këtë përbërje dhe të bëjë emërimin e anëtarëve të Këshillit Kosovar për raportim financiar. Faleminderit Ministër Hamza, ndëgjuam argumentimin e Ministrit për emërimin e anëtarëve të Këshillit Kosovar për raportim financiar. Nëse dikush e kërkon fjalën, nëse jo, propozoj të kalojmë në aprovim. Kush është për? Faleminderit. Vot kundër a ka? Jo. Abstenim? Jo. Konstatoj pra se u aprovue propozimin për emërimin e anëtarëve të Këshillit Kosovar për raportim financiar. Në pikën 16 e ditës, shqyrtimi i propozimit vendimit përfundimtar për shpërndësim për interes publik të pronave të cilat preken nga realizimi i projektit ndërtimi i rrugës rajonale R129, Kërpi Meh Mitrovi, zona kadastrale Revuç dhe Pakashti që poshtë me komuna Podejel, është Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit hapësinor, Ministre Albena Reshitaj. Ministre, fjala për ju. Faleminderit, të nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, të nderuar kolegë ministra, zëvendës ministra. Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit hapësinor me datë 27/03/2018 ka pranuar nga zyra për vlerësimin e pronës së paluajtshme e cila funksionon në kuadër të Departamentit të Tatimit në pronë Ministria e Financave, raportet e vlerësimit të pronës për pronat e paluajtshme të cilat preken nga realizimi i këtij projekti. Për shpronësimin lidhur me projektin, me propozimin e Ministrisë Mjedisit dhe Planifikimit hapësinor, Qeveria e Kosovës ka miratuar vendimin me numër 07/25 të datës 22/01/2018 për miratimin e kërkesës për shpronësim dhe vendim preliminar me numër 11/36 datë 16/03/2018. Vendimi preliminar ka hyrë në fuqi me datë 22/03/2018 dhe me që prej hyrjes në fuqi dhe deri më tani me propozimin e këtij vendimi nuk kemi marrë asnjë informatë se në ndonjë gjykatë të Republikës Kosovës është ushtruar ndonjë ankesë kundër vendimit preliminar, atëherë i propozoj Qeverisë Republikës Kosovës që të nxjerrë vendim ekzekutiv me të cilin miratohet vendimi përfundimtar për shpronësim për interes publik të pronave të paluajtshme, të cilat preken nga realizimi i këtij projekti. Faleminderit. Faleminderit Ministre Reshitaj, e ndëgjuam argumentimin e Ministrës për propozim vendimin përfundimtar për shpronësim për interes publik si u paraqit në pikën 16. Nëse dikush e kërkon fjalën, atëherë nëse po jo, s'ka për fjalë, atëherë kush është për? Falni. Faleminderit. Vot kundër a ka? Jo. Abstenim? Jo. Konstatojmë se u aprovu pra propozim vendimi përfundimtar si në pikën 16.
Jemi në pikën 17 të rënit ditës, është shqyrtimi i propozim vendimit përfundimtar për shpronësim për interes publik, pronave cilat preken nga ndërtimi i rrugës nacionale N9 Prishtinë Pej, segmenti Balinç-Pej, zona kadastrale Balinç, komuna Malishev, është Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor, Ministri Albena Rashita, Ministre fjala për ju. Faleminderit Kryeministër, të nderuar kolegë, Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor me datë 23/2018 ka pranuar nga zyra për vlerësimin e pronës së paluajtshme, e cila funksionon në kuadër të Departamentit të Tatimit në Pronë, Ministria e Financave, raportet e vlerësimit të pronës për pronat e paluajtshme të cilat preken nga realizimi i këtij projekti. Për shpronësimet lidhur me projektin, me propozimin e Ministrisë Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor, Qeveria e Kosovës ka miratuar vendimin me numër 06/25 të datës 22 janar 2018 për miratimin e kërkesës për shpronësim dhe vendim preliminar me numër 10/36 të datës 16 mars 2018. Vendimi preliminar ka hyrë në fuqi me datë 22/3/2018 dhe me që prej hyrjes të fuqi dhe deri më tani me propozimin e këtij vendimi përfundimtar nuk kemi marrë asnjë informat se në ndonjë gjykatë Republikës Kosovës është ushtruar ndonjë ankesë kundër vendimit preliminar, i propozoj Qeverisë Republikës Kosovës që të nxjerrë vendim ekzekutiv me të cilin miratohet vendimi përfundimtar për shpronësim për interes publik të pronave të paluajtshme, të cilat preken nga realizimi i projektit ndërtimi rrugës Prishtinë-Pej, segmenti Balinç-Pej, zona katastrale Balinç, komuna Malishevës. Ju faleminderit. Faleminderit Ministre, pra në gjumë argumentimin e Ministrës për propozim vendimin në fjalë, që kush është në pikën 17, e kërkon dikush fjalën, nëse jo propozoj të kalojmë aprovim, kush është për. Faleminderit, vot kundër a ka, jo, abstenim, jo, konstatoj se u aprovu propozim vendimi përfundimtar që u paraqet në pikën 17, jemi në pikën 18 e ditës, informimi i kabinetit qeveristar për raportin mbi zbatimin e programit kombëtar për zbatimin e MSA-s gjatë 3 muajit parë 2018 është Ministria e Integrimeve, e lush Ministrën atë çka ka mbetë, se ne sot e kishim në pikë 4 e ditës, po fjala për ju Ministre. Nderuar Kryeministër, të nderuar zëvendës Kryeministra, të nderuar Ministra, zëvendës Ministra, më lejoni të prezantoj para jush gjendjen rreth zbatimit të programit kombëtar për zbatimin e MSA-s gjatë 3 mujorit të parë të këtij viti, bazuar në të gjeturat e raportit të hartuar nga Ministria e Integrimit në bashkëpunim me të gjitha institucionet përgjegjëse. Për këtë vit, ky program ka parapar zbatimin e 531 masave afashkurtra, prej të cilave 144 apo rreth 27% të tyre janë masa legjislative, ndërsa pjesa tjetër prej 387 masave ose rreth 73% të tyre janë masa zbatuese. Bazuar në të gjeturat e këtij raporti, gjatë 3 mujorit të parë është arritur një shkallë e përgjithshme e zbatimit të programit prej 53.85%, pasi që 21 nga 39 masat e planifikuara për këtë 3 mujor janë zbatuar, ndërsa pjesa e mbetur prej 18 masave ose 46.15% akoma nuk kanë arritur të zbatohen. Përveç këtyre, 23 masa janë zbatuar para afateve të planifikuara, që e bën këtë përqindje edhe më të lartë. Pra, kjo përbën përmirësim krahasuar me periudhën e njëjtë të vitit 2017, pasi që gjatë asaj periudhe kishtin arritur të zbatoheshin 45.79% të masave të planifikuara në 3 mujorin pra të njëjtë të vitit të kaluar. Në kuadër të monitorimit të PKZMSA-s, Ministria e Integrimit Evropian gjatë këtij 3 mujori ka organizuar takime të rregullta të Komisioneve Ekzekutive për Integrim Evropian dhe të Komitetit Punues për Integrim Evropian, me pjesëmarrjen e të gjitha institucioneve përgjegjëse për të siguruar zbatimin e plotë dhe në kohë të masave të parapara në kuadër të programit. Për hir të menaxhimit të kohës dhe për shkak se u përmendën shumë nga këto masa të cilat nevojiten që të implementohen, unë nuk do t'i përmend veç e veç, mirë po vetëm prap kërkoj nga të gjithë ju mirëkuptim që të kemi përkushtim për zbatimin sa më të shpejtë të marrëveshjes së stabilizim asociimi apo planit për këtë vit. Ministre, na faleminderit edhe për paraqitjen e informatës së tillë. Ne konsiderojmë shumë të rëndësishme që fokusimi vazhdon të mbetemi në temë. Jam i bindur që do të jemi bashkë, edhe unë shpreh gatishmërinë e vetë dhe zyra kryeministit gjithkohën të jemi me ju. I falenderoj ministrat, kolegë për seriozitetin që kanë marrë temën, që u vërtetua edhe pa djenë në raportim, djenë fakt, ishte një raportim shumë korrekt, edhe sot ishte kështu, edhe ju siguroj që kështu do të vazhdojnë, besoj kështu do të vazhdojnë në gjithë bashku. Jemi pikën 19 e ditës e shqyrtimi propozim vendimit për vazhdimin e mandatit sekretarit përgjithshëm të zyrës së kryeministit, është zyra e kryeministit, në pajtim me nerin 15 ligjit numër
thyë për L-Viz 149 për shërbim civil të Republikës Kosovës, 1.8 dhe 1.9.1 rregullores numër 06/2012, këshilli propozita të nivelit lartë drejtues mbledhjen e mbajtur me 12 qershor 2018 e ka shërtuar dhe aprovuar raportin e vlerësimit 3 vjeçar për zotin Fitim Krasniqi, sekretari i përgjithshëm i zyres së kryeministit, dhe e rekomandohet qeverisë së Republikës Kosovës që t'i vazhdohet kontrata edhe për një mandat 3 vjeçar. Unë ja kuptoj për krajen që të kom mas afërmi, edhe ju besoj e njihni, nëse me qenë se s'ka për diskutim, kush është për? Faleminderit, vot kundër a ka, jo abstenim, jo konstatoj se u aprovu pra propozimi për vazhdimin e mandatit sekretari përgjithshëm zyres së kryeministit në këtë rast zotit Fitim Krasniqi. Kolegë jemi të ndryshme, tani në këto të ndryshme ke propozoj që të pyesni herë shpari, që është praktika më e mirë, edhe ta vendosim bashkë. Për shembull, ndoshta është mirë të ndryshmet lajmërohen në fillim të takimit të qeverisë, sepse në disa raste njerëzve po ju linin tema gjatë takimit. Edhe nuk është mirë ashtu. Unë i kom lajmëruar disa të ndryshme të shkruame, por me qenë që të ndryshme, në kupton që nuk janë pjek kushtet për vendim, se ishte pyetja më e hershme e ministrit Hamza për pezullimin, nëse ka ardhur në Shqipëri ke rregullt e rendit ditës, nën kuptohet që i ka kaluar ato procedura, ato etapa, kur vjen Shqipëri ke rregull. Nëse vjen të ndryshme, atëherë po, atëherë duhet të jemi të kujdesshëm. Mirë po unë propozoj që pashtu të dakordohem, që edhe të ndryshmet të lajmërohen në fillim të takimit, të evidencojmë cilat janë, edhe të bim dakord para ditës me gjithë të ndryshmet, sepse mund të vim në atë situatën kur njerëzve gjatë diskutimit ju lidhin idenë. Edhe atëherë s'po ka efekt ajo në punë. Për shembull, unë kam një pyetje është për kryeministin, më falni për kjo ka për ministrin, jo për kryeministin mu, pas kam bërë kryeministër Qeveria. Për ministrin Hamza, pyetja është kjo, thotë pas marrjes vendimit të qeverisë numër 033 për 15 datës 23 nëntor 2017, i cili përcakton 0 TVSH për librin në Kosovë, po pra do të ishte më së ardhur një raport tani informuar nga ministri i financave lidhur me zbatimin e këtij vendimi përkatësisht inkorporimit të dispozitave të këtij vendimi në ligjin për tërshën. Ti thon drejtën, pra pyetja mos bëu mua, po unë po e bëj te ju ministër se nuk po i di gjendjen, ju lutem nëse keni një qendrim për këtë. Faleminderit zoti kryeministër, edhe në atë mbledhje kam thonë që kjo çështje mund të adresohet vetëm përmes ligjit, sepse ligjet nuk mundrohen me vendimet të qeverisë. Ligji për tatimin mbledhjen e shtumë është në procedurë, pritet që shumë shpejt të vjen kabinetin qeveritar dhe pastaj procedohet në kuvend. Është drafti final sa i përket grupit punus, është dërguar në Fondin Monetar Ndërkombëtar për komente te Komisioni Evropian. Pas inkorporimit të komenteve, on pres se gjatë këtij muaji të vjen në kabinetin qeveritar ku do të adresohet edhe çështja e TVSH-s për librin dhe do të jetë përputhje me vendimin i cili paraprakisht është diskutuar në qeveri ku libri do të lirohet prej TVSH-s. Faleminderit, pra ata që shkruajnë votues të gjithë tjerë mund ta marrin si lajm mirë që shpejti do ta kenë. Kemi pashtu një informat, pra është nga ana ime, në kuadër të samitit Berlinit, ju e dini tani është takimi i Londrës, po takimi i Londrës pasi si në kuadër të procesit Berlinit është samiti i Londrës. Takimi i Londrës ka marrë shumë seriozisht për këtë samit, ka punohet në disa tema. Një pjesë e madhe temave janë të fushës që ministri Hamza është i nevojshëm, edhe unë e kam vendosur me caktuar ministrin Hamza, pra, që të bëj përgatitjet për takimin e Vienës që mbahet me 4 korrekt, pra në kuadër të samitit Londrës, 2018 për shkak të vështirësisë veçantë të takimi, ministri i financave pra është caktuar përgjegjës për takimet përgatitore prej tash deri me 4 korrekt kësaj teme. Ka qenë opcion ndonjë ministri i resorteve ekonomik, mirë po megjithatë jemi të obliguar që të rrim me ministrinë e financave për shkak se të gjitha temat po lidhen në fund të kosteve. Edhe është një pikë tjetër e ditës, pra ka të bëjë me një raportim. Unë jam në paskohen në parlament, që shini edhe ju, e kam përshtypjen që deputetët nuk janë gjithë veç kundër nesh, po edhe po kanë mungesë të një informate të saktë punës qeverisë.
Pra ata që kanë pikpamje opozitare, nuk dëshirojnë fare me na i vlerësu edhe të arriturat, dhe na s'muj me i ndryshu pikpamjet e tyre në tanshi, por e kam përshtypjen ko pas kohë kur jam atje që deputetët nuk marrin mjaftueshëm informata ose raportim nga ana e qeverisë edhe në vend të një raportimi veç një herë në vit ose ku diun. Une po ju kërkoj edhe aprovimin e juj që të bëjmë një raportim të azon deri në fillim të korrikut për parlamentin, për punëve që veç stresorve. Unë e di që në për çdo ministri po ndodhin shumë punë, ka shumë veprime që jeta qytetarëve tonë jo veç që përmirësohet, po krijohet një bazë për matutje, për shembull ne marrim kritika për gjendjen shëndetësi. Po megjithatë në shëndetësi ka ndodhur plot punë të rëndësishme, ose marrim kritika për shumë tema tjera, unë e di që po ndodhin punë. Jam interesuar pra që gjithë resort veç e veç, pra këtë kabineti t'ju përgatitim një format, parlamentit tip raporti, për shembull për fillim korrekt për këtë pej shtatorit deri tani. Ta bëjmë këto çdo periudhë kohore në mënyrë që deputetët të kenë para vetes. Unë kisha një përballje për rendin dhe ligjin e korrupsionin, edhe nuk i kishin shumë informata fatkeqësisht deputetët, saqë më kanë ndodhur deputetë të opozitës më kanë thonë se s'po na dërgoni informata se nuk i kem këto. Pra unë jam i interesimit pa që t'ju qojmë informata të sakta, për shembull, jam thellë i bindur që edhe i nderojmë deputetët, po edhe vetën, edhe kemi çka me raportu, se është bërë shumë punë, po këtu nevojitet një përkrahje juja, se pa përkrahjen e ministrave, veçeve stresorëve, të sekretarëve t'juj, të këshilltarëve, të stafit, është zërë me vo një raportim, ama tamam raportim që i ka hije, se çka kem bërë gjatë kësaj kohe zbashku. Po du më ju pyeta kom përkrahjen e juj, pra për një raport tillë, për respekt parlamentit, deputetëve, që mund të jetë për gjithë, po veçanërisht t'ja udhëzojmë secili deputet me emër me mbiemër një raportim tillë punëve të qeverisë. Kush është për pra atëherë që të bëjmë këtë? Faleminderit, nimoni, a ka vot kundër jo, abstenim jo. Unë s'kam pika tjera, ishte një takim shumë i gjatë, duhet ju lusë kështu. Tani, do t'ju jap kështu sot, po do t'ju lusë. A jeni dakord po ashtu, që mon fund takimit mos qesim të ndryshme, po të qesim fillim. Të regjistron dikush, të pyeshim, a jeni kështu, për shkak se çdo herë gjatë zhvillimit një takimi ka me dalë ndryshme. Edhe ta bëjmë një farë rregulli e dim fillim. A jeni dakord? A jeni dakord që të ndryshmet ti votojmë fillim takimit, pika e ndryshme. Kush o për ton jemi, faleminderit. Kundër jo, abstenim jo, po kemi ra dakord që s'mund shtohen pikat ndryshme në fund takimit qeverisë, por ato du t'i lajmërojmë fillim dhe t'i kemi. Sot vazhdojmë, edhe informata në të ardhmen duhet përfshihet në fillim takimit. Po për gjithë ato që dëshironi me hyrë në transkript, duhet jo sot jemi në rregull, sot është dallon, po nga ju lutem lajmëroni më herët, nëse keni të ndryshme që janë në ditë, për shembull, dje keni marrë rendin e ditës. Sot vini. Keni një të ndryshme, mund ta shtini në të ndryshme propozim, por ta voni në fillim ose kur hapet takimi. Pa Leka ka kërkuar informatë edhe s'po dikush, edhe ministri Asani. Urdhë ministri Lekaj. Faleminderit kryeministër, unë me që tetën bëhet prorimi i segmentit 3 të autostradës Arben Xhaferi deri në Kaçanik, jeni të ftuar që në ora 10 jemi bashkarisht që është një ngjarje mirë për Kosovën, për gjithat punë që është bërë dhe jeni të ftuar edhe pse ja u kemi dërguar ftesën, ministrat, kryeministri është informuar me kohë dhe mendoj që ja vlen që t'jemi bashkë. Faleminderit. Faleminderit. Ministri ju informoj që të martën që vjen, për shkak të një situate, mundohë që do ta shtyjmë mbledhjen e qeverisë për të mërkurën, nëse jeni dakord, po ju informojmë shumë herët me orarin, po që tash, është promovimi një investimi gjermano-zvicran për ujra në komunët Gjakovës, e vinë ata investitorët kryesore në shajtë përkrajes ma teme, është blesu që shumë e rëndësi që t'jam edhe onë pak të mështu më shtanë, ju kërkoj falje nëse bojmë kështu. Urdhra minister Hasani. Kush ka kry punë edhe mund më liru në një në shoshë?
Faleminderit, do njët përshëndetje media, pra ishte takimi 5 të njët I qeverisë venit, një takim punë pak më I mundeshëm se zakonisht. Njëra nga temat kyçe ishte pra agenda evropiane, zbatimi I agendës, u tha nga përfaqësuesja e BE-s, ne falenderoj për prezencë, ambasadorën Natalia Apostolova, se 2017 ka qenë viti I humbur se dy parë zgjedhje e vonesër. U shpreh një optimizëm që mundëm shtator me përmbyll ata që kanë betë trashëgimi I agendës evropiane, që e mujt me parapa çka vjen për etapën tjetër. Por mund të me gjatë se sot të dëshmoni se shteti ynë I qeverisë I agendës, kishte plot tema, një debat po ashtu ndodhi edhe me ligjin për konfiskimin e fasurisë, sepse është bërë një zgjerim I kompetencave. Në praktikë shumë vendeve të BE-s ligji është standard ku baren me dëshmu se është prona e ligjme apo e pa ligjme për të pandehurin e ka në të rast prokuria, kësaj here kjo barë është barë të panderëve ose të akuzumëve që është ma problem, pra I qëtë pozitë ma të vështirë ata që kanë kriju pasurit pa ligjme ose që dëshohen për këtë. Sot qeveria afrohej, I thash një hap përpara, mendoj një zhvillim I ri në Kosovë, që e bën një diferencë madhe pikërisht këtë temë. E jam I juj për çka do të vlerësoni. Valbona Byty që prej ekonomia online. Keni shfuqizu vendimin, pezullimin e vendimit për rritjen e pagave duke bazuar vendimin e kushtetuesës. A mundi me na tregu kur keni me I marr rrogat me rritje?
edhe e dyta është që Agjencia kundër korrupsionit ka publiku deklarimet e zyrtarëve publik lidhur me deklarimin e pasurisë. Mirë, por në faqen e Agjencisë kundër korrupsionit nuk kemi mujt me gjetë deklarimin e pasurisë juaj. A e keni deklaruar pasurinë e juaj edhe pse nuk është, a keni ndonjë informacion se pse nuk është publike ende në faqen e AKK-s? Po, faleminderit shumë. Më së pari për është praktike kjo, se vendimi është pezullu i yni në respekt të procedurave ligjore edhe në respekt të procesit hafur në kushtetuese. Pasi që vendimi i kushtetueses tani është fuqiplor, atëre vetë kuptohet vjen fuqizimi i pezullimit. Pasi ne kemi marrë mas të pezullimit, nuk ka qenë anulim, pezullim, ta kemi vosat, tani këto procedurat i zbaton Qeveria, ajo që du t'ja kujtoj sot mund t'a thëmë ma për i me, a dini sa i vogël është numri i pushtetarëve që përfitojnë nga rritja shumë i vogël, po këtu përfitojnë direkt 600 gjyqtarë dhe prokurorë. Pra mos harani sot e fitues janë ata. Edhe ne flasim për ende ligj, po zbatojmë ligjet mira, ose po hartojmë, po sot ju ka shku përkrahja ma e fuqishme misioneve të zbatimit ligjit, në të rast 600 gjyqtarë prokurorë sot i marrin pagat me ngritje. I kanë pagat me ngritje, i marrin kur vjen kohas, ato nuk i ditë që të mbejnë. Edhe pyetja që ke për deklarim pasurit, rregullisht e deklarojnë që pe vitit 2000, besoj që kom qeni modeli transparencës prej 2000-ës, edhe kësaj herë po, nuk e di pse sfiguron ato në shta pyet në agjencinë, po rregullisht e bëjnë një gjatë tillë. Unë jam Albulina Avdiun nga ekonomia sot. A do të thotë që pagat me rritje i marrin zyrtarët prej marrjes së vendimit apo prej muajit të ardhshëm? Janë në princip prej vendimit marrën, se pezullimi, pra, ka qenë vetë pezullim, tani është fuqizim dhe vendimi është fuqi dhe qatë herë. Do të thonë prej kur? Po, prej marrjes vendimit. Faleminderit. Kryeministër Tavlant Osmani prej Kallzobikomit. Ku je? Okej. Kryeministër, gjatë kohës sa ju mërët vendim që ta shfuqizoni vendimin për pezullim të pagave, kanë reaguar Bashkësia Sindikalistëve të Kosovës, cilë kanë kërku rritje të pagës tani për gjithë sektoret të tjerë. A më në dhoni koment se qysh e sheni këtë kërkesë të këtyre sindikalistëve? Shumë e drejtë. Edhe ato që thëmë drejtën tani kjo jetë gjatësia e vendimit tonë për pagat të tjetë ndoshta e një kohë e caktume për shkak se me hyrën fuqit ligjit për pagat, ligjit do t'i rregullon këtë, edhe këtë vendimin tonë, for nuk ka pas ligj deri tani dhe rezultati i kësaj janë vendimet veç e veç, por është i arsyeshëm edhe reagimi i sindikatave. Ajo që dimni është që në ligjin e ri pra nuk do të ketë zbritet pagave, ai quhet ligj për nivelizim, edhe ky yni është nivelizim. Nëse merrni ende paga e kryetarit qeverisë, që është numër 3 në hierarki, është më e vogël se e dy shefave tjerë të shtetit, në të rast e kryeparlamentarit apo e presidentit, pra edhe paga e këshilltarëve të kryeministit, prapse është më e vogël se paga e këshilltarëve të kryeparlamentarit apo të presidentit. Pra është në bazë të hierarkisë dhe në bazë të kategorive, pra është nivelizim. Nikosisht ligji për paga do ta bën këtë nivelizimin fashë. Artur Mulliqire të kë për shkak të mbledhjes gjatë që kishte kryeministër, ndoshta s'keni mujt me pa, por raporti për pasurinë e juaj ka dalë me vonesë në fashën e Agjencisë kundër korrupsionit. Pyetja em ka të bëjë që sot keni qenë pas këtij vendimit për me shfuqizu pezullimin e pas vendimit të gjykatës kushtetuese, keni qenë ndërlirë edhe sa i përket drejtuesve të Agjencisë Kosovare të Inteligjencës. Ata me një vendim që keni marrë sot do të marrin paga 70% për 5 vite, bazuar në muajin e fundit që e kanë pagën. Edhe sa do të vazhdoj kjo praktikë, kryeministër, që atyre që e lënë mandatin të jepet edhe 5-6 vjet pagë me 70% ose edhe më pak. Pyetja jeme është për ju, a kuptoni pse ndodh kjo? Nuk është kjo dorëshlirë, unë e shoh që është një shpejt në kursi ka një herë dikun. Kjo s'është dorëshlirë. Kjo është pikërisht me rujt pare edhe me rujt Kosovën. Një njeri që ka gjithat arkiv të informatave,
imaginoni me bë me lana clear. Fambrojtja një afat kohën. Të në praktika që si kem shpik na. Në ne ligje o merë një mentalitet s'po di qysh në Kosovë. Fos mundesh njerit që ja jepti të drejten me dit krejt sekretet e luftës që i bo Kosova kundër armezët vetë, në ditën që shosh në pun me rënë rrugën. Nuk e banë kur kush në botë. E kuptani që po flasë. Pa nuk është dërshlir, i ndëgjoj do reagime plot, vjekesh për nivelin e vetdijes të shave në këtë vend. Nuk bona ato sena ashtu. Nuk lehet shefi i Agjencisë Inteligjenca, shefi që ka krejt qipat e mojshëm me qka do që jo marë Kosova në luft kundër armezhët vetë, nuk lehet i pambulume, i pambrojtëm, nuk e bo kërkush në botë, nuk e bo Serbia, se bo Maqedonia, vetëm nëse i bo kalzim penale e hënburg për diçka të natyrë, por nëse e len punën për një arsye caktuar, kryen mandatin e kontratës, nuk lihet pambules, nuk e bën kërkush beshani. Edhe ju kisha lut siçoni në detyra jeme është me marrë vendime. Ka njerë këto vendime i pëlqejnë dikuj, ka herë dikuj tjetër jo. Sot aprovu një legj që nuk është që lehtë. Edhe kër aprovohet një legj i këtij si ai frezërim të kompetencave fra të konfiskimit pasurisë, nuk është pak. Edhe ju siguroj që nuk është pak në këtë vend. Sot për shembull dështirë është po i dash edhe komunës Prizrenit tokën për zonë industriale. Ajo toka e Kosovës, në Kosovë, në Prizren, komuna ka ide që ka dënë me bo aty, kryetaria Shkuka e ka kërku, ja dham ligjin e Prishtinës, po dështirë, nëse menohet. Po ju kisha lut, kini e farasysh se une do t'jam një kohë kryetar qeverie, do t'vjen një tjetër në jetë, kur janë rënët, po disa vendime nuk vohen as për karrierë politike, po vohen me kryu basament t'i veni. Ju siguroj që nëse një popull nuk e kupton, e nuk e ka qaq vedije, sa mos me ilon pambrojtën e me t'i kap që tërkush, 3 postet kryesore të Agjencisë Inteligjencës. Atër këtë kem bona Agjencisë Inteligjencës. Fakti që jep pagë, jep do drejta, fakti që ka fas kontratë me ty, jep do drejta, janë disa marrëdhënie që shtetet i kanë kriju për interesat vetë, aty mbrohet dhe ruhet parja. Une ju siguroj që komunal të i marrë vendime për këtë vend, edhe ato vendime që besoj që janë në interes qytetarëve të vendit, nuk ka lidhje sa ka me qeni kritikuar. Edhe kush që ka me thënë, ka me i marrë. Pse? Ashtu buan punë në vend. Dikur, për shembull që të vend, kanë kritikuar se s'po merren vendime. Se këso kryeministër sa shtaj, se ajo është se kështu. Kur merë vendime, po i merë. Po, që s'po tani? Hajde ta vendosim njerë. Tjetra është jeshini sot, për shembull dhe rastin, sot kem pas një ceremoni në Prishtinë, e kem punu një lapidar për të rënd ushtarët e këpojt, 157 njerës, djeme qika, popujve të ndryshëm, që kanë shërby Kosovë, kanë dekë Kosovë gjatë misionit tyne, largë familjeve tyne. Si ushtarë, 157. U bo memoriali, është ceremoni shtetërore. A talojnë po që aty të vjen dikush del në foltore. Talojnë, se po bëjka, se po thojnë dikush për jave të zëjtën i komunit analista do tjere, për dorë dhunë. A të një ka të shka dhunë a më mbroj shteti, qënë shka bojnë Amerikë. Qënë para shpijës barë, a guzon dikush me kalu vijen, e cakume. Nuk është dhunë ajo, mos harani. Dhunë është, ta mën dhunë është, nëse i dhunon, që ato norma për cilat kira dakor. Sot, aty në ceremonit e inaugurimit, imaginoni me të fadal një dikush, një budal, e me hona të budu me folti shka. Edhe 2 herë ma keqë. Po se kish bo mu, kur? Qka më kërë thamone, nuk është hajgare shteti. Nëse dikush po donë me e bo hajgare, s'kone hajtë të apona, ajo sa ajo. Edhe për shtat i kem da rolet, dikush a i garegji, dikush e ka fëri me. Nuk ka me ndodh, me neglizhu kush, që ato detyra, që të përsi që i kem, edhe
du të ta kuptojnë gjithë ta, se e di pse po e flash, se unë e di që nuk është këtë rashësi që dikush del në foltore ngjarje shtetërore. Thuja. Po nuk është hera parë që i thirrin njerëz, i japin informacione po veprime të tilla. Ti plot raste të tilla që nuk ka i bojnë. Ku ta dëgjoj, ku më ju tregu më herë. Faleminderit, media, shije.